Falemat në rëtre shikues, mirë se vini në program. Sot në Luxemburg, një nga tre qytetet europiane bashkë me Bruxellin dhe Strasburgu, janë mbledhur ministrat e vendeve antare të bashkimit europian, në ato që quhet këshilli i ministrave të qeshjeve të përgjithshme, ku kanë folur për zgjerimin dhe për herë të parë, ndoshta prej shumë kohësh, të gjitha vendet antare të bashkimit europian kanë unanimitet sa i takon Shqipërisë. Pra Shqipërisë mund të çelen negociatat për antarësim në bashkimin europian. Por, si që ta shohim dhe ta diskutojmë gjatë këtij programi sot, nuk mund ta hapim ende shishën e shampanjës dhe të festojmë, sepse në qasjen e tyre ata nuk duan të ndajnë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, për të cilën ka një bllokim nga ana e Bullgarisë. Kjo pra është historia që duket se përsëritet dhe ne do të shohim pak më vonë në një timeline datat kyç të historisë marrëdhënieve së Shqipërisë me Bashkimin Evropian, të paktën nga samiti i Selanikut në vitin 2003, kur u pranua që vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një perspektivë të qartë për të bërë antare të Bashkimit Evropian. Për të folur për këtë çështje dhe se si lidhet kjo ndoshta me një qasje më gjeopolitike, më regionale të Bashkimit Evropian me rajonin, kam kënaqësi të kem në studio Etienne Xhafajn, i cili sot është zëvendës ministri infrastrukturës dhe energjisë, sipas rradhës që ka emërtimin institucioni, por unë e marrë zotin Xhafaj si një ishë zëvëndës minister të, për Europën dhe punët e jashme, njohë si miri e ekonomisë dhe që është evropiane, kështu që këna i si t'jemi sërish bashkë për dytë në logë. Absolutisht, falenderit për flesë. Për balë, ju kam vënë drejtorin e programit në IDM, Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim Gjergji Vurmon, që është dhe studiues për çështjet e bashkimit evropian dhe Ballkanit Perëndimor, Azmi Stringën nga Ekon.al, analist ekonomik, por edhe politik. Zoti Stringa, këna i si t'jemi bashkë. Dhe në krah, se është ajo historia s'kam ku e vë, mentor në Zargon, po jo për ta bërë palë me zotin Xhafaj. Në Zargo, kënaqë si t'jemi bashkë. Faleminderit. Ndërko, do t'kemi në pjesën e parë të programit një lidhje me Bruxellin me kolegin Erisa Zykaj, dhe në pjesën e tretë një lidhje me Gent Zburimin, analist politik. Erisa Zykaj në kemi, Erisa, përshëndetje. Përshëndetje, Endri. Ta fillojmë bashkë, çfarë ka ndodhur sot në Bruxelles dhe përse, për t'i dhënë përgjigje asaj që unë thash pak më parë, nuk e hapim dot ende shishën e shampanjës. Megjithëse qeveria në fakt e ka hapur disa herë, po këtu pasaj mbetet për ta diskutuar me zotin Xhafaj. Në Luxemburg për herë të parë, asnjë lapsus. Se në fillim e thash në Luxemburg si një nga tre qytetet europiane, pastaj tani më doli Bruksel. Ndjes. Ti je në Bruksel, por e ke ndjekur aktivitetin në Luxemburg që është zhvilluar. Po, sepse ka patur një prezencë të kufizuar të medias, jo të gjithë gazetarët të kishin prezencë. Pra, sot në Luxemburg, 27 ministrat e çështeve europiane të bashkimit europian kanë arritur atë që për ne na është dashur të presim 7 vjet, Endri. Por herë të parë, asnjë shtet antar i Bashkimit Evropian nuk ka patur asnjë rezervë lidhur me faktin që Shqipëria ka plotësuar në mënyrë të konsiderueshme kushtet për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian 7 vjet, dhe kjo është muzikë për veshët e mia edhe për veshët tona, sepse jemi mësuar vazhdimisht krimi, droga, korrupsion. Ai sa njerëz nuk e besojnë që Erisa Zykaj po jep lajme të mira nga Brukseli, me pak ironi, me pak humor. Okej. Okay. Por lajmin e mirë. Lajmin e mirë e kemi parlamentuar bashkë, që pikërisht në emisionin tënd që kam parlamentuar që ka pasur një kthesë të rëndësishme nga të gjithë ashtu quajtur skeptik, dhe kjo kthesë u konfirmua sot. Në fakt, burimet e proksme të Bashkimit Evropian nuk kanë konfirmuar që presidenca portugeze ka konsideruar gjatë takimit se vërtet Shqipëria ka bërë kujdes dhe është aftuar pranë objektivave të saktë dhe pret që me Shqipërinë të mbahet shpejt konferenca e parë ndërqeveritare. Çfarë po bën kjo? Kjo po një hap thelbësor për ne, sepse gjatë 7 viteve nuk kemi qenë kurse si këtu. Nga data 12 maj, kur Komisioni Evropian ka prezantuar progres raportin e fundit për Shqipërinë, shteteve antare të Bashkimit Evropian, kemi një kthesë të ashtu quajtur skeptik, dhe atyre që ishin të zëshëm dhe të pasëshëm, dhe tashmë ata konsiderojnë që Shqipëria ka ardhur në stadin, në fazën që mund të hapë negociatat e antarësimit të Bashkimit Evropian. Dhe këtu janë dy çështje kryesore, Endri. Së pari, se ti që do më pyesësh si erdhi kjo, është një pyetje më se normale, si erdhi, si ka mundësi që Komisioni Evropian i bindi shtetet antare.
Jo, përpara se të shkoja këtu, do doja vetëm të bëja një pyetje, çfarë vlere ka konsensusi kur nuk kemi datë? Prandaj e thashë që vish të presim 7 vjet për të ardhur këtu. Pa këtë konsensus, nuk është e mundur hapi e radhës, që është aprovimi i kuadrit negocius dhe mbajtja e konferencës së parë ndër qeveritarët, pa patur një konsensus brenda 27 qytetëve anëtare të Bashkimit Evropian, që thonë, po, tani Shqipëria ka bërë progres të mjaftueshëm për mbajtjen e konferencës së parë ndër qeveritarët, nuk të bëhet hapi i radhës. Ky konsensus u arrit sot, raj parë gjithmonë që po, Shqipëria është në fazë e mbajtjes së konferencës së parë ndër qeveritarët, është një rëndësi veçantë, sepse ka ndodhur më parë. Risa, të ndërpres pak, atëherë një sugjerim kam për Regjin, ndërpritë një lidhje me Erisën dhe lidhuni prapë se kemi problem me audion. Pak, në më dhe ndoshta po ta restartojmë sistemin, ndërkohë këthejem në studio që të pyës në zëndës ministrin, ta fillim e zotin Gjafaj, atëre, e një ta pyte që i bërë Erisës ka vlerë për ju, ndoshta duke bërë dhe një po të doni përgjigje të asaj që thashtë, se ju keni hapur shampanje disa herë, por në rastin konkret, ta një të flasim se... Po, e kam hapur, apo jo? E kam hapur unë? Jo, jo. Disa herë? Qeveria, disa herë. U hapën negociatat, u qelen negociatet e tjere tjere. Po, këtë një dyja po tre herë, po? Gjasht. Atëhere, pyta që kam është... Për hirë së vërtetës edhe bëja e kapë, edhe... Komisioni, ambasadori, Sorega, oke. Ja, ju doli në kravurë më, oke. Atëre, pyta që kam është, qëfar vlere ka konsensus? Nuk të bëni me mua së këtë parimi. Nuk duhet ishte në zargo në kravën tim, nuk mund t'jeni asu. Inderuar, jo. Shiko, a ishte histori tjeder, ishte histori e geografisë të studios e skenografisë me Nazarko, po shprasim seriosisht, qëfar vlerë ka konsensus ku nuk kemi datë? Për t'ja shpërguar të leshikuzve. Pyetja e parë të geografia e studios do ishte kush linja e kush përëndimi. Shiko, në ekran, e disi dini ju, se ju vërtet jeni në ekran tim të djathë, po në ekran dini majdas, shë qështje se si e shë? Po flisja për linja dhe përëndimi. A, oke. Jo vetëm për parimin politikë, se unë besoj që realisht prioriteti i gjithë shqiptarëve nuk është e majta apo e djatha, është ajo që është aspirata evropiane gjithë. Kështu që rrjedhimisht ne kemi 31 vite, shikojmë nga perëndimi me këtë synimin e madh për t'u përfshirë, për t'u bërë pjesë, për t'u bërë anëtar, për të hapur negociata, për të nisur nga konferenca ndërqeveritare. Rrjedhimisht kjo nuk ka diferencë se kush krahë sjell, është e mirë për të gjithë dhe kjo është e rëndësishme, duhet bashkëpunojnë të gjithë. Edhe njëherë se hym në një, domethënë po japim konkluzionet. Ndërkohë që po i pyet shumë konkret, një sekond. Baza nga ku niset. Po një sekond, se po i pyet shumë konkretisht. Nuk kemi një datë për konferencën ndërqeveritare. Jo, pra, domethënë nuk e kemi sepse është Maqedonia. Kjo është historia? Okej. Kjo është historia. Pra, është qartë ajo që ka ndodhur sot në Luksemburg, është që ka patur një diskutim, nuk ka ndodhur sot. Ka nisur në dy javët e fundit, ka patur një propozim nga kancelari Kurz për të përfshirë në temat, po. Në kancelari austriak, për të përfshirë në temat e diskutimi për hapje negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke qënë që ne shihemi në blok. Dy çështjet kryesore, sa i përket zgjerimit në Luksemburg sot, kanë qënë konferenca e radhës për Serbinë dhe Malin e Zi, për kapitujt, në vijimësit asaj që kemi thënë, nëse mbani mend më para se një vit e gjysë, pra metodologjinë e re për negociatat. Nëse do të ketë avancim, apo prapa këthim. Për ato dy vënde që kanë hapur negociatet, sigurisht tema e dytë edhe më kryesore, të paktën përsa i përket interesit që është treguar si nga institucionet e bashkimit evropian, ashtu edhe nga kancelarit më të rëndësishme europiane të të 27 vëndeve. Që ka të bëjnë me hapje negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut? Këtu kemi hasur një blok që ka të bëjnë kryesisht me atë që është veto që ka dhënë Bulgaria për Maqedoninë e Veriut. Vizita e kryeministrit Rama në Bulgari nuk pati do të efekt zhblokus. Sepse një nga gjërat që është pohuar dhe nga vetë kryeministri që kanë folur dhe për çështjen e integrimit. Sigurisht. Vizita kryeministrit ka pasur atë efekt që pritej të kishte sa i përket statusit Shqipërisë dhe avancimit Shqipërisë me negociatat. Edhe sa i përket Maqedonisë së Veriut. Ajo çështja ku ngec e gjithë diskutimi është që në vitin 2019 është nënshkruar një marrëveshje miqësie dhe fqinjësie mes Maqedonisë, Veriut dhe Bulgarisë. Një marveshje e cila parashikon të disa masa të cilat për Bulgarinë nuk janë plotësuar nga Maqedonia, Veriut dhe rrjedhimisht është dhënë një veto nga Bulgaria për hapjen e negociatëve në vijimësi të zbatimit të kësaj marveshje. Ka qënë dy marveshje paralele,
më e rëndësishme ajo për cilën ne të gjithë kemi qenë të përfshirë dhe të interesuar, ka qenë marrëveshja e Prespës, pra marrëveshja për emrin e Maqedonisë së Veriut, por ka qenë dhe kjo marrëveshje e cila ka të bëjë me disa faktorë specifik, të cilët janë të kuadrit teknik. Sot ka pasur një diskutim shumë të gjerë mbi këtë, dhe besoj e kemi parë dhe deklaratat e ministrit Gjerman Roth për pjesën e asaj që ishte detyrimi për ta shtyrë përpara këtë proces. Do të ketë diskutime dhe vijojnë diskutimet, por aktualisht fatkeqësisht për ne edhe një herë tjetër, duke qenë që Bullgaria ka zgjedhje në muajin korrik, në 11 korrik janë zgjedhjet e radhës në Maqedoni, një tjetër faktor politik lokal është bërë problem dhe bllokim dhe pengesë për Shqipërinë dhe procesin e integrimit. Si paraqitet situata atje që kush në Bullgari? Nuk kemi me të gjithë vendet, pra me të 26 vendet e Bashkimit Evropian, ne nuk kemi asnjë problematik. Jo, kanë fjalën. As ne as Maqedonia e Veriut sa i përket procesit të integrimit. Rezultati i zgjedhjeve mund të një qeveri e ardhshme bullgare mund të ketë një qasje të jetë ndaj Maqedonisë. Kjo varet aktualisht, ne kemi nga muaji prill një qeveri teknike bullgare, e cila do të administrojë zgjedhjet deri në datë 11 korrik dhe pastaj do të varet nga verdikti i zgjedhjeve, të cilin ne nuk mund të parashikojmë. Apo mund të parashikojmë bazuar mbi ato që janë të dhënat mbi zgjedhjet bullgare. Por ajo që qëndron është që fatkeqësisht ne humbasim një datë shumë të rëndësishme si për ne dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe sot ka pasur edhe një diskutim për ndarjen, pra decoupling, atë faktorin historik që para dy viteve ne e përdorim gjithmonë sikur ishte problemi më i madh që ne do kishim. Do ishte para Maqedonia e Veriut dhe ne jo. Macroni atëherë pranoi. Aktualisht, presidenti francez është pranuar, por diskutimi nuk ka të bëj thjesht me Shqipërinë a Maqedoninë e Veriut. Ka të bëj me procesin e zgjerimit. Pra ka faktorë lokale në gjithë vendet, të cilët për hir të politikave vendore, janë duke mbajtur qëndrime, para dy vitesh kemi qënë ne. Para një viti kemi qënë përsëri ne me zgjedhjet në Holandë. Dhe jo pa qëllim, kryeministri e ka thënë që me mandatin e katërt të qeverisë zotit Rutte në Holandë, tani më është hapur edhe ajo derë. Okay. Por aktualisht, fatkeqësisht, nuk e kemi ne, duke qënë që është një pako paket, okay, me dy vënde, Maqedoni e Veriut dhe Shqiprin. Ta përshim dhe një sekund, Risën, Risa, shoj që i është vendosur lidhja me ty, atëre një pyetje kam unë. Në lidhje me Bulgarinë, ka në një lloj pritshmërie në Bruxelles që një qeveri jo teknike, politike, me mandat qeverisës në Bulgari, tjetë më fleksibël në lidhje me këtë çështje? Deri tani dihet që një qeveri teknike nuk do ta marrë përgjegjësinë dhe as kosën për të marrë një vendim të tillë që prek direkt interesat e shtetit bullgar, sepse konsiderohet një çështje shumë e ndjeshme për Bullgarinë. Vendaj nuk pritet që gjatë kësaj qeverie teknike të ketë një kthesë. Kjo ka qenë dhe arsyeja kryesore pse nuk është arritur deri sot një marrëveshje midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë gjatë muajve të fundit, pra që me fillimin që nga muaji prill, më sakt, kur ka qenë në fuqi kjo qeveri teknike, por me zgjedhjet e 11 korrikut mund të ketë kthesë në këtë, sepse qeveria e re mund të jetë më e predispozuar për të gjetur gjuhën e përbashkët me Maqedoninë e Veriut për marrëveshjen e fshinjësisë së mirë, dhe kjo pasaj do të mund t'i hapi rrugën aprovimit të kuadrit negociues dhe pas fiksimit të një date për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Doja të thoja këtë e ndrysh, doja të thoja zotit Gjapaj, që nuk është thjesht një çështje e qeverive populiste. Jo, zotit Gjapaj, këto 5 shtete skeptike të zëshme dhe jo të zëshme, me cilat unë kam qenë në kontakt të vazhdushëm, kanë qenë po këto që deri para disa muajsh të kërkonin me precizimin më të madh numrin e gjykatës për gjykatën e lartë. Thoshin, jo, gjykata kushtetuese nuk është funksionale për ne, jo tërësisht funksionale, jo, gjykata e lartë nuk është tërësisht funksionale kur ka nga 4 gjykatës nga 19 që kërkohen, jo, spaku nuk mund të konsiderohet që po bën punën kur nuk ka filluar të hetojë dosjet e nxehta apo dosjet. Në përgjithësi, jo, thoshe, byroja kontare e hetimit nuk mund të konsiderohet si në funksion kur ka vetëm drejtorin në krye drejtoreshë, në krye të këtij organi dhe jo hetues të tjerë, pra ka qenë me një
me një precizim analizën e tyre që nuk mund t'i lihet vetëm çështë nëse ato kishin frikë nga populistët apo jo në qeveritë e tyre. Risa, nuk do t'ishte korrekt. Janë pikërisht ata që bëjnë kthesën, kështu që. Faleminderit për këtë detaj që solli që besoj do t'na ndihmojë për analizën. Ishin disa detaje. Ishin disa. Unë doja të pyesja konkretisht kur pritet të ketë një datë. Sekretari i shtetit të zgjedhjeve bulgare e kuptova këtë. Pra pas zgjedhjeve bulgare, por në funksion të daljes rezultatet tyre. Sekretari i shtetit të Portugalisë për çështjet europiane, Ana Paula Zakarias, në konferencën për shtyp për mbyllse të takimit të Luksemburgut e përmendi që shansi i parë është samiti i fetorit. Pra sa aty që kemi në fakt se shansi i parë të dyja vendet, duke konsideruar që në 11 korrik janë zgjedhjet në Bullgari, mund të ketë shumë nga Bullgaria, pastaj dhe duke filluar nga 7 korrik, mund të ketë ndryshime të reja. Dhe tektori në momentin e dur, me që ka sërish këshillin e çështëve të përgjithshme dhe samitin të njëjtë muaj, që ndoshta do hapi. Do të thënë në tetor për të caktuar data dhe kjo datë gjasat janë për konferencën ndërqeveritare të jenë 9 dhjetor. Kjo duket si skenari i mundshëm tani për tani. Nuk është, nuk ka asnjë lloj precizimi në këtë, sepse asnjëri në këtë moment nuk mund të thotë që ne... Okay, po kalendari, ideja është kalendari i Bashkimit Evropian, i samiteve dhe i konferencave, i cili përcaktohet në avans shumë të madhe, është pra në tetor kemi këshillë çështjeve të përgjithshme, dhe në dhjetor, ku kemi fundin e presidencës, që është presidenca slovene, diskutohet në avans shumë të madhe. Nuk diskutohet në avans shumë të madhe. Siç mund ta konfirmoj edhe Risa, ka pasur 2-3 ditët e fundit ka qenë pjesë e diskutimit kjo, nëse do të thonë mund të lëvizi në ditët e fundit. Po mirë, atëherë kjo na çon në pyetjen. Po. Atëherë kjo na çon në pyetjen tjetër, përderisa gjërat mund mos jenë të fiksuara, çfarë garancie kemi, dhe kjo pyetje vlen edhe për zëvendës ministrin, por po ju pyes juve fillimisht që jeni në Bruksel, çfarë garancie kemi që konsensusi nuk do të prishet në tetor? Kur të dalë raporti për shembull përfundimtar për zgjedhjet e 25 prillit nga OSBE Odiri, kur të futet opozita në parlament dhe mund të filloj, ku diun, domethënë në një gjëm tjetër, mos ta paragjykojmë jetën politike në vend, se ç'mund të ndodhë nga shtatori e mbrapa. Pra, kjo lloj, domethënë, paqartësie dhe pasigurie konsensusit, a mund të prishet në tetor? Kjo është pyetja të cilën kanë drejtuar dhe ka marrë përgjigjen me befasin më të madhe në fakt, sepse kjo përbën dhe atë kleçkën më të ndjeshme për Shqiprinë. Duket se ka dy tablo kryesore për cilat shtetet anëtare të Bashkimit Evropian këtë radhë kanë vendosur që ta kapërcejnë këtë ngërcë që kanë patur deri tani me Shqipërinë. Së pari, Endri, tabloja e përgjithshme bëhet fjalën për situatën gjeopolitike. Së fundmi është nga Bashkimi Evropian që duan absolutisht të reduktojnë faktorët e tjerë të rëndësishëm e influencën e tyre në rajon, siç është Kina, Rusia, Qia, dhe të dërgojnë një mesazh shumë inkurajues për procesin e zgjerimit, që është një proces që jeton, nuk ka vdekur dhe nuk do të ecë me ritme shumë të avashta. Kjo ka qenë tabloja e përgjithshme, duhet ta kuptojmë, sepse jemi në kontekstin e non-paperave. Gjithë ato që kanë qarkulluar këtu kanë krijuar idenë që mund të ketë destabilizim të rajonit, stabiliteti është në rrezik etj. Ndërsa tabloja më e ngushtë është ajo për të cilën unë ju fola pak më parë, pra Komisioni Evropian këtë radhë ka mundur të bindë shtetet anëtare lidhur me pikërisht me ato 6 kushtet e para që ka vendosur për mbajtjen e konferencës së parë qeveritare, dhe në këto problematika kryesore është për zgjedhjet. Këtu shtetet anëtare nuk i mbyllin sytë për zgjedhjet, i njohin problemet, por këto probleme sipas tyre mund të trajtohen më tej. Pra është një pakt për t'i krijuar vendet të mundësi që të eci përpara dhe mos të mbetet ende peng i vitit 2021, mund të humbej shumë lehtë edhe ky vit, nëse të vazhdonin me rigorozitet që o do plotësohet, pra ju e keni parë Endri, e keni parë vendimin e qeverisë holandeze, më falni, se ka rëndësi. Vendimi që qeverisë holandeze të jep komplet linjën. Në vendimin e qeverisë holandeze thuhet ne konsiderojmë që duhet hetohet krimi zgjedhor. Pra, nëse, si thua ti, nëse del dhe raporti përfundimtar, dhe ata e kishin cilësuar që ne presim raportin përfundimtar të OSBE Bodirit, nëse dhe shtetet e tjera e bëjnë këtë, atëherë është shumë bukur në kuadrin negocues. Erisa, jo vetëm
do të të ndërpres, sepse para ka ndhe 2-3 kolegë që nuk e ka marrë ende fjallën. Kështu që unë një të lutem shumë shkurt një përgjigje të pyetjes fundit. Pastaj ta vazhdojmë diskutimin studio. Vetë në datë 25 mars të vitit kaluar, 2020? Po, 2020. Dhe në nëntor, po të 2020, vendet europiane thonë Shqipëria nuk është gati, nisu nga 15 kushte që i vunë vendit tonë. 15 kushte në mirë thash në këshillin e ministrave datës 25 mars që u konfirmuan në një rezolut të Parlamentit Evropian në verë të 2020-s. Në nëntor, thue, nuk jemi gati. Çfarë ndodhi me këto kushte, të cilat ne do t'i analizojmë pak më detare, sepse kjo në fakt i jep përgjigje, ose ne do të tentojmë t'i japim përgjigje pyetjes, negociatat me Bashkimin Evropian, për cilat kemi konsensus sot, janë me merit, apo janë pak sa me hatër, dhe kujtoj për teleshikuesit, kjo është një diskutim që dhe sot, 11 vjet pas antarësimit Shqipërisë në NATO, vazhdon të bëhet, na futën, apo futëm, kështu që kjo vlen edhe në rastin konkret, që ndodhi me 15 prioritetet? Ky është dhe vazhdimi i asaj që po thosa pak më përpara, pra ka një mirë kuptimi detyrë që gjithë problematikën e zgjedhjeve për shembull ta lënë gjatë negociatave. Pasi të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare, gjithë problematikën e 9 kushteve të atyre 15 të vazhdojnë të trajtohet gjatë negociatave të antarësimit. Për shembull, fillimi i procedimeve penale për gjithë gjyqtarët. Regjia, na mundsoni pak tabelën e plotë të 15 kushteve, ndërkohë që Risa mbaron përgjigjen e pyetjes saj. Ta kemi pak edhe në full screen. Fillimi i procedimeve penale për të gjithë hetuesit dhe gjyqtarët që kanë kryer vepra penale në procesin e vetimit, fillimi i procedimeve penale për të gjithë shilberën e votës, fillimi i trajtimit të çështjeve shtunzeta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe të dosjeve të funksionarëve të lartë, ligjshmëria e zhvillimit të sjelljeve lokale nga, që duhet të shfrytëzohet nga gjykata kushtetuese, çështja e pronave, aprovimi i çështjes së ligjit të minoriteteve, pra të gjitha këto mbeten Endri. Mbeten dhe pritën të zhvillohen më pas gjatë negociatave të antarësimit. Pra, okay. Dhe për ta mbyllur unë këtu, unë doja të thosha vetëm këtë që konferenca e parë ndërqeveritare, ndoshta është e vlefshme për audiencën, është një gjithsesi një konferencë shumë e rëndësishme, simbolika shumë e fortë, sepse të dyja palët ulen për herë të parë dhe thuhet që zyrtarisht filluan negociatat e antarësimit, por pikërisht ky kushtëzim për të cilën flet ti, mbetet ende i fuqishëm dhe mbetet para konferencës së dytë ndërqeveritare që ajo është vërtet pasaj shumë vështirë për qeverinë shqiptare. Mirë, Risa, të falenderoj shumë. Kam përshtymi që Zoti Xhafe ka për të diskutuar. Falenderoj me Risën. Goxha, okay. Atëre, Zoti Xhafe. E para, po ngatrojmë shapin me sheqerin. Po flasim për parashikimet e vjetshme, disa nga cilat nuk janë plotësuar, me ato të si vjetshme. Ndërkohë që kemi një konsensus tani më, i cili është vendosur për te atyre që ishin kushtzimet e përcaktuara vjet, por në fakt është parë edhe më kuadri makro. Pra ajo që po ndodh realisht me gjithë Ballkanin Perëndimor dhe sidomos me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë, është një rivlerësim i gjithë situatës gjeopolitike dhe gjeostrategjike. Jo pa vend dhe jo pa shkas do të ketë një tryezë bilaterale diskutimi mes qeverive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian datë 28 qershor për Ballkanin Perëndimor. Dhe jo pashkas ka patur një presion jo të vogël në ditën e sotme, po dhe në ditët deri sot, për përfshirjen në negociata të diskutimit, për hapjen e negociatave të Shqipërisë, pra përfshirjen në diskutime për hapjen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, dhe sigurisht hapjen zyrtare të negociatave. Dhe pritshmëria nuk është ashtu si thuhet, pra nuk ka lidhje me tetorin. Aktualisht, diskutimet e brendshme kanë të bëjnë shumë më tepër me një zgjidhje që sigurisht qeveria provizore e Bullgarisë nuk e merr dot përsipër përpara zgjedhjeve të 11 korrikut, por ku presidenti bullgar ka dalë garant, duke qenë që është dhe garanti i palëve duke vajtur për zgjedhje, ndryshe nga këtu, dhe ka dalë garant që do të ketë një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme në bashkëpunim me autoritetet e tjera europiane dhe do të jetë
e pranueshme për të gjitha palët politike që do të fitojnë zgjedhjet pas 11 korrikut në Bullgari, një zgjidhje për Maqedoninë e Veriut dhe për zbatimin e marrëveshjes së fqinjësisë së mirë, e cila pastaj të hapi rrugën diku në shtator për përcaktimin e datës për të dy konferenca ndërqeveritare dhe të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut dhe pastaj vijimin e negociatave. Kjo është diçka e cila ka marrë një miratim të gjerë, por është diçka për cilën ishte ushtruar presion apo shtys politike që zhvilloi që ditën e sotme, që fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Pra, në nivel datash ndryshimi është i madh dhe në nivel kushtesh apo para kushtesh, po të shikoni dhe listën, 15 kushtet që ju thatë nuk përputhen me ato që tha kolegja nga Brukseli dhe sigurisht ka një diferencë të madhe, duke qenë që zgjedhjet janë njohur dhe rezultati zgjedhjeve është njohur dhe rrjedhimisht tani po shikohen se si do jenë hapat e mëtejshëm për këtë proces të domosdoshëm dhe aspiratet të gjithë shqiptarëve. Vurmo. Se ka vënë njëri në pikë pyetje që zgjedhjet janë njohur, sepse i ka njohur vetë opozita. Megjithatë, zgjedhjet kanë qenë një nga kushtet e famshme për hapjen e negociatave. Është e vërtetë në fakt që mekanizmi deri në mbërritjen e asaj konferencës së parë apo ajo që është më e rëndësishme, konferenca e dytë, sepse aty praktikisht hapen kapitujt e parë mes vendit kandidat dhe vendeve anëtare dhe Bashkimit Evropian, është një rrugtim disi i komplikuar. Unë vjet në disa intervista, disa artikuj, kam thënë që është shumë vështirë që të kemi konferencën e parë ndërqeveritare para shtatorit të këtij viti, për një mori arsyesh, fakti që Bullgaria vendosi veton ndaj Shqipërisë ka komplikuar edhe më tej këtë. Ndaj Shqipërisë, ndaj Maqedonisë së Veriut. Këtë çështje, jo, unë vjetë, kështu e kam bërë deklaratën që Bullgaria nuk e vendosur veton ndaj Shqipërisë. Ndaj Maqedonisë. Është lapsus. Ndaj Maqedonisë. Sigurisht që ka komplikuar edhe më tej, por indirekt në fakt është edhe një veto ndaj Shqipërisë, duke pas parasysh që vetë BE-ja ka, ose shumica e vendeve anëtare brenda BE-s, kanë vendosur që të mos ndahen të dy shtetet. Ka një logjik pas kësaj, e cila është e mirë apo është e keqë, është diçka krejt tjetër, ha debat e gjithë kjo çështje. Do të ishte një zgjidhje elegante, do të thoja, nga ana e Bullgarisë, në qofse duke pasur parasysh situatën politike brënda Bullgarisë, unë nuk jam djeni për këto që përmëndi Zoti Gjafaj, për këto negociatat, themi, apo përpjekje për të tensionuar ose të shliruar kë ngërqë, por them do të ishte një zgjidhje elegante nga ana e Bullgarisë në qofse do të abstenonte në samitin e qershorit lidhur me vendimin për hapjen e negociatave dhe më pas në rast se në ndërkohë të dy vendet nuk do të mbërrinin në një konsensus të pranueshëm mes të dyre, sigurisht që Bullgaria do të kishte të paktën edhe dy raste të tjera të vendoste veton për miratimin e kuadrit negociator dhe për mbajtjen e vetë konferencës së parë ndërqeveritare. Për t'ju kthyer tani çfarë do thotë kjo për Shqipërinë, kjo ky unanimitet nga ana e vendeve të Bashkimit Evropian. Duhet kemi parasysh që ky unanimitet vjen edhe në kontekstin e këtyre zhvillimeve që parashtroi edhe Erisa, por edhe Etieni por ashtu. Pra kemi në një farë mënyrë deri diku edhe një lloj jo tërheqje, por zbutje themi të vendosmërisë ose të vendosmërisë për të ndjekur një disa kushte dhe timeline-in e tyre nga ana e Bashkimit Evropian. Por nga ana tjetër, them që është një moment ku kryeministri mund të thotë me plot gojën tani për të gjitha gjërat që unë kam thënë dy vitet e shkuara, mund të thotë tani a ju thash? Kshu ishte pra. Si ishte faji? Ishte faji i Bullgarisë, i Hollandës, i Francës, i këti, i ati. Asë një gjë absolutisht nuk e ndalë dhe
madje edhe unë do t'i jepja të drejtë kryeministrit që të thotë pikërisht këtë. Sepse në fakt, në këto 2 vjet e pak, po thuajse 3 vjet, qasja e bashkimit europian ka qenë një qasje e tillë skandaloze, kur fillimisht nxjerrë si pretekst metodologjinë e zgjerimit dhe e miratojnë dhe as sot pas një viti e gjysmë ajo metodologji nuk është detajuar. Çfarë do të thotë metodologji e re? E vetmja risi që kemi dhe që dim publikisht është që do të hapen negociatat në grup kapitush. Absolutisht asnjë gjë tjetër nuk do thotë nuk ka sjell të detajuar ajo metodologji. Vendosja e kushteve sigurisht që kishte një logjik duke pasur parasysh të gjitha zhvillimet e brendshme politike në vend, por deri në këtë moment jemi të qartë që të paktën një pjesë atyre kushteve në momentet caktuara kanë qenë edhe e pamundur për të plotësuar. Pra, edhe vetë Bashkimi Evropian, edhe vetë ato vende antare të cilat janë shfaqur skeptike në disa momente, përfshi edhe momentin aktual ku ndodhemi, kanë qenë jo konsekuente në qëndrimet e tyre. Sigurisht e kanë justifikimin në xhep, kanë ndodhur shumë gjëra, gjeopolitika, Kina, Rusia, Turqia, nuk e di se kush, por nëse flasim në kontekstin e një procesi të zgjerimit, i cili është teknik dhe jo politik, siç kanë tentuar të na i shesin, atëherë disa matematika nuk rezulton e tillë. Ja, më fjalën pak zoti Stringa. Ju si me ndoni, ne puna japin, e meritojmë, që ndodhi me 15 i plotësuam? Ata në Bashkimin Evropian nuk t'i e pasi gjënjërës, ata, si që thotë fjala negociat, ata e në ty për të parë interesin e tyre më të mirë edhe tonin. Ok, atëre për e riformuluje përgjën, kur ja futën kotë? Ja futën kotë në 25 mars të 2020, apo ja futën kotë tani? Jo, vjen të ka jo qështje, që kjo është proces teknik, apo është proces politik. Unë besoj që kjo është proces politik bitë gjitha. Në tërsi, gjithë procesi i integrimit. Në Bashkimi Evropian i ka pasur këto lloj historisht. Procesi i kërkesave teknike është një proces i domosdoshëm, por oreksia ose aftësia që ti ke për të bërë analizat caktuara, për të marrë vendimet caktuara brenda një konteksti varion. Ashtu si dhe mekanizmat që ti ke në mundësi. E njëta gjë është për Bashkimin Evropian. Kjo do të thotë që gjëra mund të këndodhur dy gjëra. Një, ata janë të kënaqur me progresin që kemi bërë ne aktualisht, por ashtu siç ne e dim, ata mund të gjejnë edhe po të duan kleçka sa të duash për të kapur për gjëra që ne si kemi plotësuar. E dyta, rrethanat të caktuara mund të kenë ndryshuar në çështjet e tyre për sa i përket vendimarrjes, të cilat i bëjnë ata të besojnë që mund të mbyllin sy në një çështje ose në një çështje tjetër, edhe megjithëse ti nuk mund të si ke shkapur disa pika. Dhe e fundit fare, ka të bëjë dhe me kontekstin e brendshëm që element të sigurisë, si zoti Xhafaj e preku, që është çështja e angazhimit për shembull si e partnerit me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe rolit që ata kanë, ku unë besoj që ka dhe një përvetëse interesit gjeopolitik të çështjes, ka dhe një element tjetër që është edhe ndarja e detyrave ndërmjet palëve. Pra, në qoftë se Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian do kenë një përqasje të strukturuar. Pra një nga garancit që i jepet vendeve që kanë qenë skeptike në mendimin tim, është edhe një angazhim më i madh i Shtetet Bashkuar për të bërë rolet që ata kanë të dy palët në rajon. Kjo gjë është riforcuar, besoj unë, gjatë kohëve të fundit, dhe ky angazhim është rimar, dhe kjo për mua ka pasur një ndikim jashtëzakonisht pozitiv. Që do thotë, kushtet për mua për ata janë të mjaftueshme, rrethanat kanë ndryshuar, uroj që neve mos humbim trenin ose mos ndodhë diçka ndryshme në muajin e vazhdim. Mirë, kalojmë një pauzë publicitare të nderuar televizionistë, rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne, do të flasim në pjesën e dytë të bisedës pra se çfarë po ndodh, ndërkohë që di që do të marrë fjalën dhe zoti Xhafaj dhe zoti Nazarko që ka qenë shumë i ështëruar pjesën e parë. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në studiot në rrugët e lëshikues, jemi me Etienne Xhafajn, zëvendës ministër dhe deputeti zgjedhur në qarkun e Tiranës si Partisë Socialiste, njohës i çështjeve të integrimit, sepse ka qenë më shmarrë me çështjet evropiane.
dhe të punëve të jashme, me Gjergj Vumën, drejtor programi për në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim, Azmi Stringën, analist në Ekon.al dhe mentor në Zarku. Jemi duke folur për çështjen e integrimit. Fakti është që sot Këshilli i Ministrave punëve të jashme të Bashkimit Evropian, i mbledhur në Luksemburg, ka pasur një dakordsi totale për Shqipërinë, por jo për Maqedoninë e Veriut, për të përcaktuar një datë për çeljen e negociatave. Çështja është, ne kemi pasur Elisa Zykën në pjesën e parë të programit, që ne ka sqaruar pak dinamikën se çfarë ka ndodhur atje. Disa nga kushtet që janë vendosur Shqipërisë vazhdojnë të jenë dhe do të jenë pjesë e negociatave. Do doja, me që e kemi një tabelë që e kisha shumë për zemër për ta pasur në ekran të plot, bëhet fjalë për 15 kushtet. Po nuk vazhdojnë të jenë. Okej, atëre. Ja, një sekond, nuk vazhdojnë të jenë. Okej, i lutem, cili nga kushtet është plotësuar? Zoti Xhafaj, se kjo e kam pyetur drejt për drejt për ju. Ne kemi të kuantifikojmë procesin që në këtë moment, ashtu siç e tha dhe kolegu, nuk është aspekt teknik, është adaptiv. Pra, të dy kolegët e thanë që jemi një proces politik. Pra, okay. Ne nuk jemi këtu, në këtë pikë, në diskutimet e sotshme, për plotësimin apo mos plotësimin e 15 kushteve. Ne jemi këtu të konsideruar që kemi plotësuar të gjitha kushtet që duhen për të hapur negociatet. Bulgaria, pra, duhet të ketë një konsensus total. Një sekund, mos më kalonit Bulgaria... Bulgaria. Pyetja kam këtu, plotësuan që shohim tabelën, plotësuan po apo? Jo të 15. Jo të 15, se mund të shikoni 13 apo 12-ën, që është vendimi final për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale. Që është takon gjykatës kushtetuese, ai. Po, atëherë pse po e bëjmë këtë pyetje? Po, atëherë ja ku e keni, okay, tani prandaj dhe pyetja ime që ju bëra që ja. Atëherë ajo që po them unë është duhet ndajmë pjesën teknike, që po teknifikoni të gjithë gjën. A janë kushtet të plotësuara? Përpara thot vetë Këshilli i Ministrave. Nuk janë shkruar në burë atëherë. Nuk janë shkruar, okay, dakor. Domethënë sot është diskutuar që për Shqipërinë ka patur konsensus të plot, okay, ne vazhdojmë me faleminderit regjia eqim, okay. Merrim me kushtet, ndërkohë që konsensusi ka qenë i plot për Shqipërinë. Ndrojmë edhe në leduoll timeline-in e kohës. Ka qenë konsensusi i plot për kushtet që duhet plotësonte dhe Maqedonia e Veriut sa i përket procesit të integrimit. Okay. Është vendosur veto nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut dhe rrjedhimisht duke qenë që procesi është paralel për dy vendet, është ndaluar procesi për dy vendet. Procesi në këtë pikë është përcaktimi i datës së konferencës ndërqeveritare të secilit vend me Bashkimin Evropian. Dhe nuk ka të bëjë me 15 kushtet, pra të gjithë kushtet teknike janë të plotësuara në këtë moment, për këtë është konsensusi 26 vendeve të Bashkimit Evropian. Në zakot, lutem, një ndërhyrje si e shetë të gjithëm. Kjo që po ndonë, ndonë se është kontekst Evropian, më më kujtoj një anekdotë amerikane. Kur dy ushtarë amerikanë që ishin në luftën e Vietnamit, diskutoni për një shok të tyre që ishte pilot, dhe kishte rënë nga avioni, dhe tha, sa keq. Tha, po jo të mundi të hapte parashutën, sa mirë, po rënë i zonë djetë kongëve, sa keq, po arriti të shpëtonte, pra sa mirë, sa keq. Dhe më thënë, gjithë këj zhvillimi me Bashkimin Evropian, kujton eksaktësisht anekdotë, kur sa mirë, sa keq, ose hapim shampanjën, pastaj pim, nuk e di, diçka me piper, është alternohet kaq shpesh, do një zë vëndë njëra tjetër. Ose Sizifi, dhe më thonë, ti arrin, i plotëson kushtet dhe pasaj del Bulgaria ose del Franca. Pra situata mua më duket shumë më pesimiste, se sa që rezulton këtu, por me dy kushtet, çfarë? Para se të vinim në këtë takim të ministrave, u krijua shpresa se mund të kishte ndarje, pra çiftimi do prishe. Pra do hapi një dritare vetëm për Shqipërinë, sepse Qendrimi Bullgar dije, Qendrimi Bullgar nuk pritet të ndryshonte në këtë mbledhje, apo jo, se zgjedhjet që ishin korrik dijeshin. Pra u krijua kjo shpresë dhe që unë ta ndryshoj qasjen, pra të kaloj nga pesimistja në optimiste, pra nga sa keq në sa mirë, duhet të di nga vurma, apo Zyko nuk e tha, do duhet të thosht ajo, me që është ma afër atyre koridorit, që a mund të ndryshoj kjo qasje tek mbledhje e kryeministrave dhe presidentëve të vendeve anëtare të BE-s pas dy ditësh, kjo është pikpyetje. Pra, ka tha një gjë, që se e kisha dhe unë këtë pyetje, më falni sekond, vetëm një detaj. Ndarja Shqipërisë nga Maqedonia, ndarja, mund të ndohet e mbledhje e kryeministrave dhe presidentëve, kjo është pikpyetje. Në qoftë se ndodhet, atëherë themi sa mirë. Në qoftë se ndodhet, atëherë themi sa keq. Kjo është pikpyetje. E dyta, në qoftë se
zgjedhjet bullgare pas kishin peshuar gjithë fatin e bashkimit, domethënë kësaj vendimarrje të Bashkimit Evropian, atëherë unë të them që zgjedhjet prezidenciale franceze, kur janë prillin e 2022-shit, peshojnë më shumë në vendimarrjen për Shqipëri dhe Maqedoninë. Çfarë do thotë? Presidenti Macron, që është shumë ngushtë me sondazhet, nuk do dëshironte që të jepte municion elektoral asaj Le Penit, dhe thoshte, erdhen dhe Shqiptarët dhe Maqedonët, ose Shqiptarët dhe Maqedonistë, na erdhen në Evropë. I hapëm dyert për ta, kur kanë ato dhënat që kanë për kërkesat për azil e tjera. Pra, në këtë kuptim, në qoftë se unë nuk kam informacion për këtë gjë, vazhdoj të them sa keq. Dhe them edhe një gjë tjetër për një gjë tjetër sa keq. Shikoni, do të thënë, precedenti bulgar, që nuk e shtjelluan më detajisht kolegët, është precedenti rrezikshëm që mund ndiqet nga Greqia për kundrejtje. Erisa Zyka, më fal, më çej përmendët emrin. Erisa Zyka është duke ndjekur emisionin dhe thotë, jo, thotë nuk ndahen. Me që thate Erisa nuk e tha. Shiko, edhe ajo tani mund të thotë në vetë tash e themes, tash, do të thonë, po them nga qeveria, nda apo nuk nda? Le ta mbaroj. Nga qeveria nuk ndahet nga qeveria jo. Domethënë, ju jesh vendi që po diskutojnë të gjë nuk na takon. Por formulimi pyet, a ju po afloboni që të ndahet? Jo, ne nuk jemi duke lobuar që të ndahet. Apo kërkoni? Jemi duke lobuar që të hape negociatat ashtu si që takon të dy vëndeve. Si? Nuk do lobojmë, tha Mimi Kodheli. Mimi Kodheli nuk është pjesë e qeverisë, është pjesë e qeverisë. Pra, nuk është qeverisë për të punë. Më falë një sekundë. Ajo që po diskutojmë këtu dhe që ka të drejtë Gjergji, më falë që po drejtojmë me Gjergji, po me që njemi, pra, ne nuk mund të ndryshojmë formatin çdo herë që një vend antar, dhe janë 26 vende antar, ka një problem specifik. Siç nuk ndodhi në të shkuarën, kur flitej kjo ndarja e famshme, do ndahet, do ecin ata për para në mbrapa, pas konferences Prespës dhe traktatit Prespës, ashtu nuk do ndahet tani. Por ajo që po diskutojmë, më falë, ajo që po diskutojmë... Morin Azarko për gjigjën e pytjes, të kisha më rabun. Ne kemi të drejtë, sepse i kemi plotësuar kushtet që janë kërkuar. Kushtet mund të shtohen në pafundësi. Por në fakt, procesi ka arritur një pikë ku është pika kritike. Pra, a është pika që e thyen gotën, apo e kthen gotën, apo do vazhdojmë për para. Dhe për të dy vëndet, si për ne dhe për Maqedoninë e Veriut, janë bërë sakrifica shumë më dha. Dhe këto sakrifica janë ato që njohin të 26 vëndet e tjera. Pra, reforma strukturore dhe të gjithë nismat që janë ndërmarë në kuadrë të kësaj spirancët madhe që ka qënë hapja negociatëve me Bashkimin Evropian. Vënde individuale mund të kenë çështjet dhe ka çështjet edhe të 15 kushtet që ju nxorët për pare, por këto nuk janë kushtet domosdoshmërisht që e ndajnë këtë proces. E ka thënë sot dhe ministri Gjerman, ne nuk mund të lejojmë që një agendë bilaterale, pra mos marveshje mes dy vëndesh, kur kemi përbalë një vënd që negocion me 26 të tjerë, si në rastin tonë ashtu dhe në rastin e Maqedonisë Veriut, që negociata bilaterale mes dy vëndesh për një arsye apo një tjetër, të ndalojnë një proces i cili është geopolitikisht shumë më i rëndësishëm se sa ajo që është tema në diskutim. Dhe prandaj ne nuk kemi bërë asnjë përpjekje ta ndajmë këtë çështje. Pra themi që çiko ata kanë hallin e tyre Bullgaria me Maqedoninë e Veriut, ne duhet të ecim para. Ne duhet të ecim para sepse rajoni ka rëndësi dhe interes geostrategjik për Bashkimin Evropian dhe sigurisht të gjithë banorët e rajonit dhe qytetarët e vendeve tona kanë interes në drejtim kësaj. Dhe diskutimi aktual është duke zhvilluar sa diferencë dhe diskordancë do të ketë mes vendeve në qofse të Ballkanit Perëndimor, në qofse do integrohemi të ndarë. Pra sa dizekuilibër do krijoj kjo mes zhvillimit ekonomik të një vendi apo një tjetër. Dhe jo për ndarjen totale të gjithëve që të ecim të gjithë në hapësira tona, të gjitha problemet mbaroj... e djathtë. I kemi kaluar kushtet regjia, hiqeni tabelën e kushteve. Faleminderit. Që ta mbaroj me që folam pak edhe shiko, domethënë unë dua të besoj që ekziston qoftë edhe i vogël si probabilitet skenari ndarjes, sepse në qoftë se pastaj me të vërtet do ishte shumë komik. Gjithë ky procesi i afrimit me BE-n do ishte me të vërtet komik. Në qoftë se pa pritmas nga vendet anëtare të BE-s na u ofrua si mirazh skenari i ndarjes një dy muaj përpara, atë filluan fjalët e mira, Shqipëria ka arritur, Shqipëria kështu, Shqipëria ashtu, dhe pa pritmas tani nga kjo mbledhje na thuhet që jo nuk ndahet, atë ky është një do të shumë komik si proces, do më shumë duket. Pra unë du të besoj që ka mundësi për nga pikpamje teknike, që të gjendet të një zgjidhje, po u qelen të dyja, por
Maqedonisë lihet detyra që, ku do? Tani më fal. Këtë zgjidhje teknike pa të dëshirën tënde apo pyet se çfarë mund të ndodhë? Unë mendoj, që po, po e testoj, po unë po e testoj. A mund të ndryshoj çdo herë që ka një problem i vend? Po, unë po unë mendoj nëse nesër kemi ne një problem, ribashkohemi, rindryshon. Domethënë unë mendoj Malinezi, ky është problemi i madh. Është vendim politik. Nuk mund të jetë sui generis në çdo rast. Ta mbaroj se përndryshe ne do ta kemi gjithmonë kështu situatën, e kupton? Gjithmonë asnjëherë s'kemi për të hyrë. Asnjëherë s'ka për të mbledhur kjo konferenca ndërqeveritare. Pra unë duhet të besoj që këto dy ditë mund të ketë një zhvillim që nga pikpamja teknike t'ia ofrojë të dy shteteve, por Maqedonia si vendos në kusht. Nuk e di këtë, po duhet besoj që ekziston një skenar i tillë. Sepse nëse ta ky proces është gjeopolitik, ose pa pritmas variabla gjeopolitike kanë peshuar aq shumë, Shtetet e Bashkuara janë përfshirë më për shkak të këtyre variablave gjeopolitike që dy vendeve të çelen negociatat. Pra ka pat biseda, ku diun, të Blinkeni me Borelin, ka pat dialog BE SHBA, 28 thot, dhe brenda këtij procesi përfshihet edhe dialogu Kosovë-Serbi, apo takimi Macronit me Kurtin. Pra është gjithë perspektiva e Ballkanit që është në perspektivë europiane e Ballkanit që është në diskutim. Por, megjithatë, me që jemi tek ajo, po themi, doza negativiste që na erdhi, fillim sa të hapim shampanjë të Erisa, pastaj tha më një prita, ulim shampanjë dhe ku diun, bëjmë diçka. E kanë hapur kaq në 2018-ën. Nga doza pesimiste që na erdhi. Ti mbas s'ke pirë. Më fal, duke ngelur tek skenari negativist. Unë e shoh e para, nëse shkojmë në dhjetor ose ku diun në tetor, e shoh situatën shumë të keqe për shkak të Francës, zgjedhje në Francë, sepse domethënë ato opinionet publike të vendeve të mëdha ndikohen qoftë edhe nga kështu legjenda që krijohen me portale. Shko, shqiptarët u rrit indeksi kërkesës së azilit shqiptarëve 30%. Dhe në momentin kur i thuat atyre që po vinë shqiptarët në BE, aty kishin një lajm që e ul Macronin ku diun 5%. Pra, zgjedhja franceze e kushtëzoi negativisht perspektivën e Shqipërisë dhe Maqedonisë. Së dyti, unë e shoh keq situatën edhe për shkak të precedentit bullgar. Çfarë nuk u sqarua këtu, çfarë është precedenti bullgar? Dhe Bulgarë është, ata i thonë, Maqedonasve, ndryshoni tekstet e historisë. Kanë bërë një komision për bashkët, dhe i thonë, mos e quani pushtimin Bulgar të 42-shit si pushtim fashist. Por ndryshoni termat që përdojnë. Dhe Maqedonas nuk janë tërhequr. Tani, imagino se që mund të në bëjnë e Grekët. Dhe më thonë, ky është precedenti Bulgarë, që precedenti do fillojnë të apërdorin, dhe në këtë kuptim, të apërdorin Grekët. Nesë pasen. Për herë të parë, pra duke sikur ne, po sikur ne shkuam, si Sizifi, ne shkuam në maj, mirë po, ne shkuam në maj, mirë po, sa më rritën maj, me një herë ram poshtë. Pra, unë du të besoj që gjithë kjo investim geopolitik, gjithë kjo harmoni, BE, SHBA, mund të prodhoj të shka të momentet të dytë. Zoti Gjave, ka në impresion të Amerikanëve në gjithë histori? Apo është presion në blok? Presion. Nuk mund të flasim. Po, se, baroj. Jo. Mund të ketë presion të tillë për arsye geopolitike. Një sekond, se pyeta zotin Xhafaj, se në Amerika ka që vite 60 që i thotë Bashkimit Evropian merr Turqinë, dhe se s'ka ndodh. Po rreziku po, i madh. Neve në ndryshim Maqedonia, jo Shqipëria. Okej. Okay. Pra, ka të drejtë. Ka për të thullur, shiko, variabla. Faleminderit zotin Xhafaj. Jo. Domethënë ai ka për ta pun. A duhet bëhemi ne problemi me zor? Edhe mund të bëhemi, ne kemi treguar shumë shpesh që kur nuk kemi probleme imediate teknike, shpikim probleme politike, rasti i zgjedhjeve 25 prillit është i fundit, por aktualisht ne jemi në një pikë ku zoti Vyrmo ka drejt, që problemi kryesor nuk ka të bëjë me Shqipërinë, as me kushtet teknike. Ka të bëjë me një çështje politike. Unë jam shumë dakord me zotin Nazarko. Çështja është që precedenti krijohet, po precedenti jo më aq imediat për çështje specifike të tipit teksteve të librave. Po precedenti është që një vend nga 26 mund të ketë pretendime të cilën ndalojnë procesin e një vendi tjetër i cili synon antarësimin. Dhe diskutimi në vitet e fundit që nga 2014 e këtej, që me inicimin e procesit të Berlinit, pra me ndërlidhjen e Ballkanit Perëndimor, me bashkëpunimin e Ballkanit Perëndimor, me gjithë konferencat ndërqeveritare, mbledhjet e përbashkëta të qeverive, me konferencat e liderve, ka qenë dhe vazhdon të jetë, a do të kemi ne një perspektivë europiane për gjithë bashkë në blok. Sepse diferenca është kjo, nëse disa vënde,
Dhe tani mund të them se nuk jam në Ministrinë e Jashtme, po nëse disa vende plotësojnë një kusht politik dhe hapen negociatat, dhe vendet e tjera plotësojnë të gjithë kushtet teknike, dhe për një kusht politik nuk hapen negociatat, ç'a diferencimi ka këtu? Sepse pavarësisht se në retorikën e brendshme të shumë nga vendeve të Bashkimit Evropian, ky është një diskutim madhor, e tha zoti Nazarko. Zgjedhet në Francë, zgjedhet në Hollandë, zgjedhet tani më në Bullgari. Çështja ka një impakt shumë më të madh në vendet e Ballkanit Perëndimor, në politikën e brendshme, sepse është një aspirantë shumë e fortë Bashkimi Evropian dhe synimi dhe aspirata evropiane për vend, për gjithë reformat strukturore. Pra çfarë peshe politike ka kjo? Kjo do me thënë që mund të përmbysen dhe të rivendosen sistemet politike të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht ekuilibri dhe disbalanca ekonomike zhvillimore brendshme të gjithë vendeve. Çka do të thotë kjo është që vendet që janë në nivel të parë, vendet që i kanë hapur negociatat tani më, Serbia dhe Malezi, nëse ata hynë përpara Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut, dhe pastaj kemi dhe nivelin tjetër që është Kosova dhe Bosnia, ka një diskordancë shumë të madhe. Pse, ndërkohë që kam, interesi dhe vëmendja geopolitike është tek gjithë vendet, tek gjithë rajonet. Se ka ardhur kjo? Kujtoj zgjerimin drejt vendeve të Evropës Qendrore dhe Lindore. Është shumë e qartë dhe kolegët mund ta konfirmojnë se unë nuk e them dot troç. Po është shumë e qartë. U hapën negociatat dhe u diskutua dhe u ulën për herë të parë me Kosovën. Kushtet teknike nuk janë përfunduar. Kurse që... jo, për bashkimin e Maqedonisë me Shqipërinë. Sepse domethënë nuk e di kush, se edhe Vurmë është marrë, edhe juve jeni marrë. Në zgjerimin e... Një fjellit dhe poja lë po, Gjergjit të pjesë. Në zgjerimet e më pashme... Sepse, si kur 6 vëndet të ndaheshin në 6 shkallë të ndryshme, procesi do të ishte i pamenaxhueshëm nga anët teknike. A nga anët teknike. Është çështje e menaxhimit të tyre, pra, do të thënë ata duan sigurisht pra bëhet me grupe. Jo vetëm, po. Jo, patjetër. Pra pavarësisht se retorika thotë që secili vend ecën përpara drejt Bashkimit Evropian sipas meritave individuale, se ky është retorika që është burokracia e Brukselit të përdor, procesi nuk ndodhi individualisht, po ndodh në grupe. Okej, çështje teknike, e kuptova. Por në rastin e Maqedonisë, teknike dhe politike, se teknike dy vendet ne jemi të vegjël. Prandaj kanë shpikë të procesin e Berlinit ata, thonë që ushtroni një mes vete, pastaj hajeni të gjithë bashkë neve. Është politike. Është vendimarrje politike. Loni pak me njëri tjetrin, pastaj ndroni mendjen për. Po, domethënë ky është kuptimi i mini Schengenit. Punoni që të krijoni të njëjtin standard rajonal. Qoftë edhe për të ndaluar raste si rasti bullgar. Shohim pak këtë tabelë që është gjithmonë në mbrapa, në full screen, është interesante. Në fakt e gjenë tek, është një timeline ndërveprues, interaktiv, që gjenë tek faqja e komisionit, dhe që përcakton disa nga datat... është më e herët, në fakt, kyqë, në të dysh është marveshje bashkëpunimit tregtisë reciproke. Dakor, Zarko, por, shiko, ka një gjë, samiti Selanikut konsiderohet si një pikë kyqë kthese, që i njëhet vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilët Nazarko, do më dëgjosh apo do të ndërroj? Jo, e di, okay, do më dëgjosh. Atë Nazarko ka drejt. Atë është dhe më sa a janë përpara, do që dolin 99 me samitin e jo, e Zagrebit. Procesi i mëparshëm pa dalë atere, procesi. Atë më dëgjoni një sekond, dëgjoni që të dy një sekond dhe pastaj vazhdoni dhe bëni komente sa doni, se tek e fundit skeptrin këtu e kam unë dhe them një moment. Okay. Po mbret, urdhëro. Komisioni Evropian ka vënë vetë këtë timeline, zoti ministri i Arshëm. Historikun që me sa duket komisioni... Me skeptër në kokë dhe pastaj të javaj një kësho. Precedenti është. Me sa duket komisioni, dhe këtu më jepni një përgjigje me qeni marktës, po. Si është e mundur që komisioni vetë në faqen e zgjerimit për Shqiprin, e fillon nga 1 qershori 2004 pra mbas samitit Selanikut, dhe fshin marveshën e 92-shit, fshin të tjerat që kanë të bëjnë raport me Shqipërinë. I fshin, nuk i fut, se nuk i fshin. Kjo është dhe kronologjia institucionale e komisionit dhe proceset cilat në vitet 90 nuk ishin fort formale. Se dhe ne nuk i kishim plotësuar kushtet atëre kur ishim te vagoni i parë. Dhe ishim afër për të hyrë apo jo 95-96. Ishim vagoni i parë. 95-96. Kushtet nuk i kishim plotësuar dhe me 96-ën e mbrekulluan gjithë Bashkimin Evropian. Ja, pra edha përgjigjen zotit zëvendës ministër. Atëherë marrni edhe një herë tabelën pa ndërprerje. Lutem lini 2 minuta pa drejtë ndërprerje. Kemi 21 qershorin e 2003 që është samiti Selanikut, ku ka vajtur edhe atë kohë ishte kryeministri Fatos Nano, samiti Bashkimi Evropian Ballkan Perëndimor e kanë vënë jo më kot me bold, ishte një moment kyç, sidomos për Shqipërinë që sikurse e tha zëvendës ministri, i prishi i çoi në zero marrëdhëniet me Bashkimin Evropian mbas 97-s.
dhe është momenti kur pranohet që Ballkani Perëndimor, pra vendet të cilat nuk ishin në fazën e avancuar të negociatave me vendet e Europës Qendrore dhe Lindore dhe të Mesdheut, Mesdheu kujtoj Malta dhe Kipro, e pra ishin jashtë proceseve integruese, u pranuar që këto vende do të kishin një perspektivë të qartë për të antarësuar Bashkimin Evropian. Një datë tjetër kyç është 1 prill 2009-s, është me bold hyrja në fuqi e marrëveshjes së stabilizim asociimit, e cila u formos në 12 qershor 2006-s, pra më pak se një vit nga ardha në fuqi e qeverisë së Sali Berishës dhe rotacionit politik që ndodhi në zgjedhjet e 2005-s. Një ngjarje tjetër është 15 dhjetori 2010-s, e keni me bold në këtë timeline, pra në këtë kronologji të marrëdhënieve Shqipëri-BE. Që sipas Nazarës nuk është plot, po kjo është arsye pse nuk është plot. Kemi 15 dhjetorin 2010 fillimin e lëvizjes pa viza. Shqiptarët mund të thojnë drejt vendeve të hapësirës Schengen, jo të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por atyre që kanë nënshkruar marrëveshjen e Schengenit pa viza. Shumë e rëndësishme dhe më 27 qershor të 2014-s, dhe kësaj referohet Erisa, i referoi kolegi Erisa Zykaj kur tha pritëm 7 vjet, Këshilli i Bashkimit Evropian vendos që t'i japë Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Në të gjithë këtë histori, pra, kemi shumë ngjarje të tjera, marrëveshje, Shqipëria do zonë kërkesën, opinione e të tjera, dhe ajo që pritet në të gjithë që të plotësohet ky timeline është përcaktimi i një date për një konferencë ndërqeveritare, mblidhen qeveritë e vendeve të Bashkimit Evropian, mblidhet qeveria e Shqipërisë dhe fillojnë negociatat. Tani patjetër mund të thoni diçka, thjesht doja të sqaroja tabelën. Jo. Pra, puni mbajmë pikpamjes edhe para tabelës, përveç është 92-shi, është 95-96. Do t'i jap numrin e komisionerit Varheli dhe çojini një mesazh. Për marrëveshjen e pyetje për ta në fakt. Për asociimin, është pyetje për ta, e di pse, sepse 99-ën ka filluar SAPI, procesi i stabilizimit asociimit. Po, me samitin e Sarajevës. Po, është marrëveshja e 90-të tregtisë dhe bashkëpunimi ekonomik dhe tregtare i 92-shit, e cila ndodhi, Shqipëria kishte vendosur marrëdhënien 91-shin diplomatike me komisionin, çështja është që e vendosën atëherë mbas rotacionit politik dhe ardhjes në fuqi të Për hir të së vërtetë, gjatë viteve 90, po, Bashkimi Evropian nuk ka ditur çfarë të bëjë me Ballkanin Perëndimor dhe nuk ka pas faj, sepse gjysma e Ballkanit është në luftë. Gjysma tjetër bën gati. Po, ne, shikoj, Nazarkos tani pavarësisht se nga smoj, Nazarkos ka drejtë që ne kemi qenë dhe domethënë studiues evropian e krahasonin tranzicionin e Shqipërisë me atë të Bullgarisë dhe Rumanisë. Po. Pra, domethënë ato vite. Jo, dhe me të Kroacisë fillim fare. Kështu pra, që neve kemi qenë goxhat avancuar. Që në trasen e parë për... Shikoj, që duke u rikthyer se prapë është... Vitet 90 mjafton të ishe në paqe, më falë, në Zarko, dhe ishe goxha i avancuar, sepse vëndet e tjera ishin në luft. Doja të thuja këta gjithë më duke mba të pista e këti, si ishte i termi anglisht decoupling, do më thënë ndarjes Shqipërisë. Uncoupling. Do më thënë, unë mendoj që a i skenar, nëse suhoth për të talur me ne, u mendoj që po, ka hapsirë që të testohet tek mbledhja e Këshillit, dhe më thënë të mbledhja kryeministrave dhe presidentëve pas dy ditë. Sepse, për ndryshe, unë i shoh, dhe më thënë, këto variablet geopolitik që përcaktuan bashkimin e Shqipërisë me Maqedoninë, unë i shoh një lloj interesante dhe ato që përcaktojnë ndarjen. Që do thotë kjo? Në që se mbani mend, Maqedonia para 2 vjetësh ishte më përpara Shqipërisë, po ishte Makroni, cili tha që jo, unë duhe, nuk mund t'i lë më një anë shqiptarë që jetojnë 4 shtete. Pra një komë që jetojnë 4 shtete nuk mund t'i dekurajoj më nërë t'il. Pra mendoj që kështë një variabë që vlenë për ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia, apo për një skenar të dhënjes një date, por me kushte për Maqedoninë. Pra duhet të besoj që ekziston shpresë, ekziston ajo dritare, se përndryshe, kjo do ishte një shaka e cila do të nxirrte në dritë negative udhëheqjen e kujt? Udhëheqjen e Bashkimit Evropian nga Franca. Se jemi në një moment të fuqisë maksimale të Francës, apo jo? Dhe jo të Gjermanisë, Merkel është në, janë dhe zgjedhjet Gjermane, apo jo, shtator, pra është një dështim i Francës. Po ta mbani mend, shpresa për ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia, me çfarë lindi? Lindi për shkak të takimit Rama Macron. Unë mendoj që lidhe me të. E vërtet është, po ajo që thoni ju ka të bëjë shumë edhe me aftësinë vendimarrëse të qeverisë bulgare, se po flasim për vetëm bulgare. Qeveria aktuale bulgare është... Ata e dini këtë gjë, kriza bulgare është për 3 muaj, është për 4 muaj. Po pra po, është bërë çështje primare në zgjedhjet bulgare, që do të thotë për 3 javët, 2 javët e pak në vijim,
qeveria teknike nuk mund të marrë një vendimarrje të këtij lloji. Pra rrjedhimisht tek samiti i liderëve do të diskutohet, do të ketë presion për këtë, do të ketë un uroj bashkë me ju, bashkë me gjithë besoj, që do ketë një presion pozitiv që të merret një vendim sa më shpejt si të mundur. Por ky vendim do të varet nga zgjedhjet e 11 korrikut në Bullgari. Pra po thua, pra që të ketë por... një qeveri me mandat të qartë politik për të mbajtur një qendrim politik pra, lidhje me. Po thua që samiti po i tetorit, i dhjetorit. Jo. Po thotë ato që thaj sa zyka që nuk e ndajnë dot tani. Shtator, un ajo që shpresoj, besoj dhe uroj është që në shtator të ketë një proces tjetër të ndërmjetëm. Ku të mos ndahet më me këto samitet çdo 6 muaj. Dhe ne kemi parë ka ndodhur më parë për Shqipërinë. Ka qenë në tetor, pastaj ka qenë në dhjetor. Un uroj shumë që të kemi një vendimarrje e cila të thotë që shiko, pas këtyre zgjedhjeve dhe pas kësaj periudhës dhe përpara asaj që mund të jetë një problematikë e re me pandeminë, të ketë një vendimarrje dhe shtatori është mund. Zoti Xhafe, një pyetje kam unë. Edhe sikur të mos ishte edhe kjo kriza dhe bllokimi i Bullgarisë në Maqedonisë. Dhe nëse do të merrej sot ose datë 24-25 që është samiti pra i shefave shteteve të qeverive të vendeve anëtare. Do të hapi për 2 muaj. A do të hapi për 2 muaj, nuk do të ishte në dhjetor, sikurse parashikohej që ishte një. Kjo do të varet nga agjenda që pra, do të diskutohet. Pra, do të thonë dhjetori ishte dhe mbetet. Unë besoj që dhjetori mund të ishte qenë më herët. Unë besoj që dhjetori mund të mbetet ende si objektiv. Për konferencën e parë. Po, konferencën e parë. Arsyeja pse është e para një herë ka të bëjë me datën. Bashkimi Evropian do të jetë shumë i saktë me proceset e veta. 2021 apo 22 është diferencë e madhe. E dyta, nëse ka një vendimarrje që kalon në shtator, ka të bëjë shumë edhe me atë që është vullneti. Nëse vullneti është pozitiv dhe çështjet nuk janë aq të mëdha, nuk duhet harrojmë këtu që qeveria ka 2 vite. Më fal, po duhet ta marrë në shtator për të dhënë një argument favorin tënd, se shtatori është prapë larg fillimit të fushatës në Francë. Po absolutisht. Edhe ajo ka të bëjë. Po shtatori është shumë i rëndësishëm edhe për një arsye tjetër. Shtatori është muaj pas verës. Dhe duke u nisur nga eksperjenca e vjetshme, nuk do të ketë probleme kaq të mëdha me pandeminë. Dhe do të ketë një interes shumë të madh, duke qenë që dhe kjo është ajo që doja të kujtoja, Shqipëria ka 2 vite tani më që përgatitet për hapjen e kapitujve dhe negociatat. Dhe kemi patur një proces raport. Çfarë thotë është gati? Unë nuk thash është gati. Po përgatitet. Jo, thash ka 2 vite që përgatitet për hapjen e negociatave dhe ka 2 vite që rakordon me Komisionin Evropian të gjithë çështjet kryesore sa kanë të bëjnë me dy kapituj të cilët do të jenë të parë që do hapen. A mundet të shpjegoni si po përgatitet? Ka 2 vite që diskutojmë dhe raportojmë për reformën në drejtësi. Dy kapitujt kryesor. Edhe njëherë, mos parë... shikoni me të ashtu se nuk e kam tendencioze, shpjegojeni publiku se ju e keni shumë të qartë. Edhe unë e kuptoj se çfarë doni thonë juve. Kapitujt 25 dhe 26 kanë të bëjnë me sundimin e ligjit. Okay, dakord, kapitull. Dhe reformën e institucioneve të drejtësisë. Çfarë do të thotë që përgatiteni? Që do të thonë, ne kemi thënë. Materialisht çfarë bëni zoti zëvendës ministër? Materialisht çfarë bën qeveria gjatë kësaj kohe? Për kapitullin 23-24 ka qenë mbështetja vendit. Falë. Po një sekondë, nuk keni zëvendës ministrit tani një sekondë. Për 23-24 që janë sundimi i ligjit dhe institucionet e drejtësisë, reforma në drejtësi është koordinuar në çdo moment me institucionet e Komisionit Evropian dhe delegacionin në Shqipëri. Domethënë ju raportoni? Po sigurisht. Po pra, po si për po sigurisht. Po ju thoni si një gjë sikur ta dinë gjithë që ju raportoni që përgatita do thotë raportim. Sepse është raportuar dhe përpara. Po, si bëhet? Dhe raportohet çdo 3 muaj me zhvillime imediate raportohet dhe më shpesh se 3 muaj, por normalisht për gjithë ato që janë kapitull kryesor, dhe këtu nuk janë vetëm 23-24 pra sundimi i ligjit dhe institucionet drejtësisë, por edhe ekonomia, tregtia, raportojnë në mënyrë periodike. Institucionet përkatëse, Ministria e Drejtësisë në rastin e 23-24-s, Ministria e Financave dhe Ekonomisë për ato që janë kapitujt e tregtisë dhe... Ku e dorëzon? Raportohet si në Bruxelles, në komisione... Në drejtoritë të përkatëse të drejtoritë e përgjithshme. Pra, Komisioni Evropian dahet në DG drejtoritë përgjithshme. Komisioni Evropian ka drejtoritë, raportohet pranë tyre dhe raportohet në pranë edhe antarve... Fizik apo online? Fizik, sigurisht. Shkon, ku shkon? Në më çfarë niveli përçojmë neve atje? Zëvendës ministra kanë qenë tipikisht. Zëvendës ministra. Ka Ministria e Financave negocion 7 kapituj,
për cilët pavarësisht se nuk janë hapur negociatat, raportohet. Po ja, shikoni që na tha diçka interesante që ju e dini, po se di publiku gjë, pra na shpjegua se si ndodh një lloj një proces përgatitje. Po ka raportim, pra hartohet një raport, po pra, dakord, pra po, e the një herë, publiku nuk është brenda në qeveri, nuk është brenda këtij procesi që është dhe teknik, po ka edhe një lloj kurioziteti. Si bëhet një përgatitje? Përgatitja bëhet duke bërë një raport. Raportet bëhen periodike, sa periodike, një herë në muaj, një herë në 3 muaj, si? Njërë në 3 muaj, tipikisht, ka një këshill që është ndër institucional, psa i përket drejtësisë, zbatimit reformës drejtësi, institucioneve, që lidhet me ato institucione, për ekonomin, dhe ju shkoni për trektin. Pra, do me thënë... Jo, që takohet këtu, mbledh një raport për bashkët, në bazë të, çfarë ka qenë raportimi fundit, kush kanë qenë sugjerimet, kush janë, në bazë të kësaj bëhet raporti vjetor i progresit. Pra progres raporti vjetor bëhet në bazë këtyre raportimeve. Lazarko, se nuk e ke teknike, lërë ta ta mbarë teknike. Jo, për ta deteknikalizuar, këtë dojë. Jo, mos e dek të tani, ma lërë muaj një sekundë ta teknikalizuar. Po ja, një sekundë, se ka në vurmë, më lërë ta të bëjt të teknike. Vurko, që do të shtosh di shkanë të kjo? Unë dojë të dalim nga teknikja, sepse Lazarko, në fakt, përmëndi kapit disa aspekte shumë... Ore, dalim të teknikja, kur të themu, do dalim nga teknikja. Ju mendoni se njerëzit nuk kanë një kuriozitet për ligjur të kuptojnë se çdo të përgatitje? Cilat janë efektet pozitive për qytetarët shqiptar? Do çelët dhjetore, çfarë fitojnë shqiptarët, fshatarët, juristët, ku dëgjojnë? Po njerëzit nga ana tjetër kanë një Nazarko më fal tani. Njerëzit nga ana tjetër edhe duhet kuptojnë si bëhet një proces dhe nga ana tjetër ka pasur akuza, sepse ju doni që unë t'i djeg etapat, po tani po e bëj punë. Ju dojë një sekond. Ju mos harroni një gjë. Një nga akuzat më të mëdha që nuk mendoj se ka qenë pa bazë, ka qenë shkatrimi që është bërë administratës. Në momentet caktuara, dikur kanë qenë njësitë e integrimit pranë ministrive, që bënin rakordimin e punës, pikërisht për këto raportime që thotë zoti Xhafaj, të cilat nuk janë më, janë prishur, administrata ka ndryshuar, ka institucione që kanë qenë me statusin e në punë civil që nuk janë më, janë me kod pune. Kështu që, duke qenë që ju nuk jeni në mendjen time dhe nuk e dini se çfarë do pyes, më lini të marrë pyetjet, me që e drejtoj këtë program dhe pastaj kalojmë tek interesi që ka Bujgu kur të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Zoti Stringa, doni të shtoni diçka në këtë pikë? Edhe po ta deteknal ta bëjmë më pak teknik. Jo, të mbarë, vërdonë në pjesën... Vërdonë, rati, e mbyllin pjesën teknike dhe kalujmë të pjesën më politike, po doni. Po dhe kjo prishë administratës, që do të përgatisemer, edhe kjo është politike. Kjo prishë administratës është një gjë jo e sakt, që që vërdoni. Është jo e sakt, ok. Po është jo e sakt, se nuk ka pasur institucionet pavarura, cilët kanë ka pasur drejtori specifike, cilët kanë kaluar nivel koordinatori. Pra, është bërë reformatimi të gjithë institucioneve, ku është limituar numri i drejtorive të përgjithshme, tipikisht ka pasur një drejtori integrimi që ka qenë e përgjithshme në shumicën e rasteve pranë institucioneve ndryshme, që ka koordinuar brenda fushës së veprimit të institucionit këtë proces dhe ka kaluar në koordinator apo në drejtori poshtë drejtorisë përgjithshme, duke qenë që është bërë ristrukturimi në bazë të funksioneve operacionale, ekzekutive dhe teknike. Sot administrata shqiptare është aq e aftë sa të përballojë negociatat? Sa që mund të ketë qënë... Me sa duket nga procesi dhe nga fakti që ne kemi një konsensus të 26 vëndeve tani dhe jo më parë, duke shumë po. Ju me ndoni që atë misa dhe ashtë, okej. Ashtu që argumentat, dhe më thënë, ne po bjem dhe akor që gjithë që argumentit geopolitik është a i që peshon më shumë. Në se cilin për këtyre halka... Se tekniku është e zauruar. Pra, me pak me hatë. Jo, është, jo, nuk është e zauruar. Pra, tani kërceni juve që nuk është e zauruar tekniku. Pra, argumentit geopolitik është ai që ka peshuar. Ka peshuar 95-ën, apo jo kur mendoje që mund t'i qenë negociatat. Ka peshuar 99-ën, kur bë samiti Sarajeves, kur thanë, ore, këtyre vëndë që dolën nga lufta, do t'i ofrojmë një perspektive europiane, dhe unë mendoj që peshon dhe sot. Kjo është arsye... Politiku po. Prit. Po deri ku? Deri ku? Se Bashkimi Evropian nuk është NATO, nuk është... Ja, një sekundë, po ta shpikoj... Këshilli Evropë nuk është OSBE. Po ta shpikoj pse. Pse Amerikanat janë përfshirë në këtë proces? E kanë prioritet të administratës dhe Trump dhe Biden që Shqipëria me Maqedoninë t'i çelë negociatat. Pra të ankorohen fuqishëm, pasgjithshëm me procesin e integrimit evropian. Sepse konsiderojnë që kufizohet ndikimi këtyre fuqive që thonë ata të tjera, Kina, Rusia, etj. Pra, kjo është dhe çfarë ndodh? Do duhet të dhënë kredit, këtu është, do të thënë që të themi edhe në gjë të re, opozitës. Imaginoni që do ndodhte si kur të kishte fitu brënda PD-s, brënda opozitës, skenari për plasje dhe dhunshme. Për Dibrën, dolëm nga parlamenti,
Po për masakrën elektorale, çfarë do bëjmë? Do të dolet tek në kuptim? Ti dolet tek ti dolet tek hipoteza, ti dolet tek hipoteza në formë pyetje që ndodh me jetën politike shtatore. Pra, këtë do të them që Shtetet e Bashkuara, jo, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë marrë shkopin e po imagjinohet bezbollit në dorë dhe po, do të kanë marrë atë aktin ekzekutiv Biden. Përfshihen listën non grata që ata e duan që kjo kopea që këta e quajnë mini Schengen, ai Albin Kurti ka filluar thotë EFTA plus EA, domethënë SEFTA plus EA, domethënë shpik një, domethënë për të lënë dhaj në gjumë këtë proces në integrimit evropian personalizuar. Pse se duan që ta ankorojnë gjithë të kopen e baktive të çakorduar, duhet ta ankorojnë te BE-a. Kjo është ide shumë e mirë Nazako që ta sugjeroj ta shtjellojmë në pjesën e tretë, sepse nuk mund të kalojmë te politika pa teknikë dhe them edhe një herë zoti Xhafaj besoj është dakord me mua si politikanse me dy kolegët e tjerë di që jam dakord që Bashkimi Evropian nuk është OSBE, nuk është Këshilli i Evropës, nuk është NATO, ku mjafton politika me pak teknike se teknikën e rregullim rrugës. Po si ishte teknik që në fillim, zoti Xhafaj nuk futesh dot. Ne urat e shikues kalojmë ndërprerje shkurtë publicitare, do të tentojmë të lidhemi me Parisin ku kemi gjën zburimin analist për të marrë pak rolin e presidentit Macron, që Nazarko thotë se është i rëndësishëm në këtë proces të zgjerimit të Bashkimit Evropian drejt vendeve të Ballkanit Perëndimor që kanë mbetur Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Rikthehemi pas pak. Okej, okay, nderuar televizionistë, rikthehemi në studio, biseda ka vazhduar në pjesën e tretë. Atëherë ndërkohë regjia më njofton që zotin Genc Burimi do ta kemi pas pak çastesh nga Parisi e kemi. Po, Nazarko, do të shtosh diçka. Zoti Burimi, mirëmbrëma, kënaqësi të jemi bashkë. Mirëmbrëma. Atëherë nuk jam në Paris, jam në Nice. Okej. Okay, ndoshta jo, isha kurioz, kuptoja, Erisa ndoshta mund ta sqaronte këtë gjë. Nëse kanë ekzistuar në gjirin e vendeve anëtare pra ministrat të jashtëm, dhe skenari ndarjes dhe i bashkimit. Unë do isha kurioz, kuptoja, cili prej vendeve ka qenë për ndarje, cili ka qenë për bashkim. Domthon, ka qenë Franca për ndarje, domthon sepse apo ka qenë dikush tjetër. Tani apo në këtë tani. Po, po, Franca, Austria janë për bashkim. Erisa po të ndjek, po na ndjek, po, domthon në një moment the Erisa, domethën sikur jo, do duhet na e thoshte një gjë tjetër. Po, domethën o do ta vlerësosh ose do ta vlerësosh kolegen, unë e vlerësoj shumë, domethën duk sikur në një moment u duk sikur në një moment nuk i Jo, po dinamika, domethën e raportimit. Sa është saktë në raportimin e saj dhe nuk edhe në analizën e saj. Analiza vjen prej fakteve dhe kontakteve që ka. Absolutisht. Po, zoti Burimi, ndjes. Jo, jo, thjesht për Nazarkun, Austria ishte vendi kryesor që nuk donte ndarje. Franca po ashtu ka qenë para 2 vjetësh, vend që nuk do të ndarje. Dhe Austria ka qenë dhe vendi kryesor që ka propozuar futje në temë të diskutimit. Ne kemi qenë para 3 ditësh me kancelarin Kurz, bashkë me ministrin Balluku në samitin e liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe është diskutuar kjo çështje dhe sigurisht ajo që është agjenda europiane e Ballkanit Perëndimor që nga heqja e vizave për qytetarët e Kosovës dhe deri tek përfshirja e diskutimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Ta pyes pak zotin Burimi për jetën politike të brendshme franceze, po përgjigje shumë të shkurtë, ju lutem. A është e vërtetë që shansat janë shumë të mëdha që në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale franceze të vitit ardhshëm në balotazh të dalin Macroni me Marine Le Penin? Po kjo nuk është shans, kjo është realitet. Kjo është realitet. Okej, okay, dakor. Okay, kjo është. Dakor. 100% e sigurt. Dakor. Pra ne në Shqipëri, unë okej, okay, dakor, të tërheq, pra domethën kam jam një gjysmë më hapi ose një hap po doni mbrapa me atë që është realisht po ndodh në Francë. Okej, okay, atëre. Duke qenë që jeta politike franceze ritmohet nga zgjedhjet prezidenciale, të cilat praktikisht fillojnë atje një vit përpara. Sa mundet se na intereson Shqipëria? Sa mundet Shqipëria të cënohet nga një tërheqje e Francës, se ajo që diskutuam në pjesën e parë dhe me kolegen Erisa Zyka, është ky konsensus që ekziston sot. A do të ekzistojnë në tetor? A do të ekzistojnë në dhjetor? Dhe kjo pyetja për ju është sa mundet Franca e presidentit Macron, qeveria, kujtoj për televizionistët, Franca është republikë gjysmë presidenciale, pra presidenti është pjesë e ekzekutivit, të tërhiqet nga ky konsensus që jep sot për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut nën zgjedhjet presidenciale franceze perspektivën e tyre. Varet nga Shqipëria, dhe njërë, në kjo se klima politike në Shqipëri në shtator, me hapin e komentëri dhe gradohet, në atë pikë sa Shqipëria që të prapë dhe gjëndë të përfaqit e para të
gazetave, agjansave të agjensive të lajmeve, sigurisht një vend i tillë që nuk arrin dot të ketë konsensus politik brenda partisë, si nuk ka një konsensus me jashtë. Pra kjo ja vështirë të bëjmë Macronin. Kemi drejt tani Macron ka luajtur në mënyrë fantastike sepse arriti ftoi kursin e negociatave, arriti Macroni po ashtu në marsin 2020, në momentin kur filloi izolimi ndaj Covidit, Macroni të hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Politikisht këto janë hap në mars 2020, pra sa kohë do pinë në shtëpi. Do të ishte një puç. Në këtë moment, Shqipëria ka një sekretare, Tare Opulli Bulgaria, nuk ka asnjë garanci që Franca të çdroi këtë konsensus. Zoti Burim, do t'ju ndërpres, më falni, do t'ju ndërpres. Ju lutem të bëjmë një rindezje të sistemit, na ndodhet me kolegën Zyga pak më parë që të vendoset pak sepse audio na vjen pak sa me shkëputje. Ju lutem rivendosni lidhje me zotin Burimit, pyetja që i bëra atit vlen dhe për juve, domethënë, a keni ju këtë frikë? Domethënë që jeta politike franceze, se vetë përmendët që edhe kryeministri e tha, ja mbaruan zgjidhjet tha në Hollandë, ju e përmendët mandatin e katërt të kryeministrit Rutte, atëherë pyetja dhe kasa. Ata negocionet gjatë ndeshjes, sa e vure re, domethënë ky Zaevi me Rutën. Po shiko se ka një gjë, nuk është që po flisni Nazarko, nuk është e rastësishme. Nuk negocuan. Nazarko, nuk është e rastësishme. I lexova një shkrim shumë të mirë të Le Figaros. Ma dërguan përpara disa ditësh, e keni parë besoj. Ishte shumë i mirë një shkrim, domethënë që domethënë për dikë që nuk e njeh Shqipërinë, ishte gati intrigues. Figaroja, gazete djathe, publikshme djathe, prestigjioze. Fliste shumë mirë për Shqipërinë. Dhe ajo që vinte në dukje është rritja e investimeve pranisë franceze në Shqipëri përmes Voltalias, e cila ka marrë dy parqe të mëdha eolike të vendit, Karavastas dhe Spitalës. Fotovoltaike, jo eolike. Eolike thash fotovoltaike, ndjes. Pra me energji diellore. Ndërkohë kryeministri Edi Rama dha një intervistë relativisht të mirë, pavarësisht se u ngacmua nga gazetarja tek France 24. Dhe ndryshe nga Edi Ram që shohim këtu që më shigjeton, shikullon këtë banaqet tona, këtë ke parasysh si i quan ai, domethënë këtu, atë ishte shumë i respektueshëm me gazetaren, e dëgjonte, buzqeshte, sforcohej gjente fjalët që nuk i vinin frëngjisht. Të gjitha këto për të dhënë një imazh të mirë Shqipërisë, por për të qenë ambasadori për cilin ne kemi nevojë sot. Kështu që pyetja ka sens. Zoti Xhafa, përgjigjeni lutem. Ma keni frikë? Është një temë diskutimi. Pra, nuk është puna kemi frikë. Çështja është shumë e thjeshtë. Ajo që po shohim tani është që po sillet një kasus, e ka thënë dhe ministri Roth, pra ministri për Europën i Gjermanisë sot. Në qoftë se në çdo moment çështjet bilaterale bëhen problem për integrimin, që është një proces multilateral me konsensus të gjerë. Dhe në qoftë se 26 vende bien dakord që kriteret teknike janë plotësuar, edhe ato politike deri diku, por ka një çështje pa plotësuar. A duhet jetë kjo çështje ajo që në një farë mënyre kompromenton të gjithë procesin e integrimit të rajonit? Dhe kjo është çështja. Frika është aty sigurisht, sepse ne kemi parë. Kemi 3 vite tani më që shohim që jemi në prag të dhe asnjëherë aty ku. Pra gjithmonë jemi në momentin kur mund ta kalojmë atë pengesën e madhe historike, dhe gjithmonë del një çështje tjetër dhe një çështje tjetër. Kështu që sigurisht është ai shqetësim. Frikë është fjalë shumë e madhe për këtë. Frika ka të bëjë me mungesën e sigurisë. Nëse ne kemi diçka që kemi tani dhe që është e qartë nga 3 progres raportet e fundit, nga 3 raportet e fundit të komisionit, është që ne të gjithë atë që mund të bënim e kemi bërë. E kemi kryer tani më. Kemi kryer dhe më tepër se çka kanë bërë vendet që i kanë hapur negociatat përpara nesh. Shumë më tepër. Jo vetëm ne, edhe Maqedonia e Veriut, që ka 12 vite. Pra ne nga kundërshtrimi juaj për qeverisë, ndërkohë që jeni justifikuar. Jo, ka 26 vende që janë sot në konsensus. Pra nuk është kundërshtrimi i qeverisë shqiptare. Komisioni Europian është krijuar për fal. Komisioni Europian është krijuar për këtë punë. Pra ju po thoni, okay. Kjo ishte penalti se pa një tifoz, po arbitri që është aty për atë punë dhe thotë është penalti, nuk duhet dëgjuar. Unë në kryet, që në kryet hem të emision, ju dhash të drejtë, që në këtë pikë kryeministri ka gjithë të drejtë në zotit, thotë, a ju thash, kam 2 vjetë që ju the. Me gjithata, qëfar ju ndalë juve të bëni një list me detyra për se cilin për 34 kapitujve, me i timeline të caktuar, të thoni që, shiko, pavarësisht që lojra është do ulen
27 vëndet e BE-s të luajnë në Bruxelles, unë në kryet 5 viteve do përafroj 70% kjo është që ka ndodhur në 2 vitet e fundit. Po nuk ka ndodhur. Sigurisht ka ndodhur. Po nuk ka ndodhur. Pra ne kemi një komision integrimi. Në 2 vitet e fundit, në qofse marrim jo kriteret për kapitull, po në qofse marrim atë listën me 15 kushte, ajo lista me 15 kushte nuk është... Në konkluzionin që, okej, kemi plotësuar sepse BE-ja e uli pak stekën. Tani duhet të ndajmë, duhet të ndajmë dy gjëra, sepse u futët vetë ky diskutim, dhe diskutimi për kushtet që kanë të bëjnë me kapitullit, është diskutim teknik. Ka të bëjmë me institucione, ka të bëjmë me... Më falë. Një sekundë, kemi gëzburim, një sekundë. Institucione me legislacione. Unë për 15 vite ashtme do plotësoj 70 standarde të 5 kapitullet. 15 kushtet janë edhe politike, sepse në qovë se opozita nuk do t'i pranoj rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit, ky është ky mund të jetë një pjesë. Pra, ajo që po flasim është kushtet teknike janë plotësuar dhe sigurisht do të avancohet në atë drejtim. Po kjo nuk ka lidhje me procese politike si ajo që do na shpjegoi edhe zoti Burimi aty. Zoti Burimi, që ka të bëjë me procese të brendshme të vendeve anëtare. Që nuk varen dhe nuk varen nga ne. Pra, Holanda, për gjithë pyetjes, ky bëra drejt për drejt. Domethënë nuk varet nga ju, po frikeni, i ndruani, mund të ndodhë. Se e justifikuar lidhjet me këtë gjë. Edhe një herë po them, ne kemi një shqetësim. Frika ka të bëjë me atë që ne kemi qenë në gjendje të bëjmë. Dhe duhet që ne kemi bërë gjithë shqetësim. Pra keni ok, dakor. Atëre një sekondë vurmë të lutem. Kushtet kur Shqipëria nuk i plotëson. Shqipëria plotëson kushte politike. Të që përcua Shqipëria kushte teknike, sot ajo nuk do ishte në dualitet me Maqedoninë. Ashtu si Islanda apo Zvicra, po të këshin për kandidaturë për turën në BE, zdo e këshin lidur me Maqedoninë, ashtu në Shqipëria, për se pasur kushte si Islanda, zdo këshin qenë lidur me Maqedoninë. Pra kushte do të gjafaj, nuk i zbatoni. Jeni thjesht sot në një dritare, bashk me Maqedoninë, të lidur e bashk, të që Shqipëria vetë nuk e meriton. Kjo të jetë e qartë. Jo, kjo nuk është e qartë. Pa shë sigur është e qartë. Zotri, po të këshin merituar, tani, mos folë përgjithsisht, folë specifikisht. Po të flasë ty specifikisht. Jo, mos më folë mua. Më thuaj kushte teknike. Kushte teknike sot ti nuk i zbaton sepse je një vënd skëterë. Kjo është përgjithshme, specifik të luta. Një vënd sot, një vënd që nuk e dënuar asë një. Holanda, ka tha Holanda, që përgjithja Holandese, parë dy javësh. Nuk ke sot gjykuar dhe dënuar asë një zyrtar të lartë. Këtë kushte teknike nuk e plotëson as Franca, zotri. Se presidenti Francës nuk gjykon njerëz. Ashtu si së nuk bënë kreministri i Shqipëris. O lëre Franca rati, Franca të gjykoj Sarkozin. Franca të gjykoj Sarkozin, sot e kënë në gjykap. More se më shumë më të gabuar, më të gabuar more. Sot Shqipëria nuk i preson asë që teknike, asë kusë reputacioni, në 60%. Po kjo është ajo që mendoni ju, apo është jo, të bëjmë shumë fakt? Në këtë pik, zoti Burimi ka të drejt. Franca ka pasur disa nga politikanët e saj më të lartë të dënuar. Ka pasur Alain Juppen, ka pasur Bernard Tapin, ka pasur Shirakun, ka pasur ka Sarkozin aktualisht. Franca në këtë pik e plëson kushtet, zoti Burimi keni shumë të drejt ndërruar. Në këtë pik të dënimit... Ku është kjo kushti? Zoti Gjafa, zoti Rama janë sot në vëshërsi përse sot fatë shqiptarve lidhet me fatën e Maqedonisë. Përse? Në ojke ose si ke kushtet, pik mbaroj. Pse ne lidhim bashkë fatët? Që pun kemi në Maqedoninë? Ta shpjegoj unë, po që se arim të gjosh. Ska lidhë pare kemës. Atere. Këto janë dy çështje pa lidhje njëra me tjetër. Kushtet teknike janë kushtet që i vlerëson Komisioni Europian, zotri. Jo ju. Të vlerësua para 3 vjetësh. Ok, vazhdo më ndërprit sa të duash, po gjithsesi prapë Komisioni i vlerëson. Jo ju. Po thesh parve që Komisioni edhe para 3 vjetësh të vlerësoj, ok. Dakord. Pra Bashkimi Europian ka krijuar një institucion që merret me kushtet teknike, të cilin ju e kontestoni. Jeni në të drejtën tuaj. Çfarë para 3 vjetësh, po apo jo, para 3 vjetësh Komisioni Europian po ashtu të dha një ok. Ka 3 vjetë Komisioni Europian që thotë okej. Dhe Komisioni... A mund të marojnë në një fjalit plot, apo e keni me detyrim? Komisioni i pje violinës. Jo, po ja u them, po ta digjoni, mund dhe ta digjoni. Po duhet filloj dhe të mbaroj fjalia. Ka dhe piksim në fund, që që mund dhe ta digjoni. Pra, Komisioni Europian është institucioni që është krijuar vetëm për të marrë me këtë proces. Pra, me anën teknike, jo politiken.
teknike. Ka 3 vjet që plotësojmë kushtet. E tregojnë progress raportet. Nëse ju nuk i, më fal ta mbaroj, se po merrem atë. Nëse ju nuk i besoni, kjo është tjetër çështje. Kushtet politike pastaj kanë të bëjnë me gjë tjetër. Nëse rishtohen. Pra, nëse ne kemi plotësuar më pak kushtet se Rumania apo Bullgaria, atëherë do të kishte thënë komisioni. Kushtet teknike janë të plotësuara. Kushtet politike 2020-s jo, nuk u ka pronuar. Ky progres raporti si vjetshmi është tjetër gjë, po i 2020-s vetë progres. Pse kemi ecur mbrapa me ndonjë gjë? Thoshte tani të lutem. Po flasim që se është habitës mbrapa, është plotësuar në parlament. Por aty ku nuk ishte plotësuar kushti, një nga ato 15 kushtet, progres raporti nuk bënte koment. Kështu që edhe këtë ka. Edhe kemi parë që akoma nuk është plotësuar dhe përsëri kemi avancim. Tani pyetja ime është kjo. Se pyetja e kolegut nga Parisi ishte pse jemi ne me Maqedoninë. Ne jemi me Maqedoninë sepse kemi pasur disa kriza institucionale në Sedoni, politike shumë shpesh dhe vazhdon të ndodhi edhe sot. Pra kuvende tek të cilat ka një prezantim shumë negativ se ashtu si ju dhe unë kam jetuar në Paris. Dhe në 2004, kur kam mbaruar unë studimet në Paris, nuk ka pasur këtë imazh për shqiptarët dhe nuk më rezulton të ketë ndryshuar aq shumë përbërja e shqiptarëve të Parisit. Por ka ndryshuar sigurisht qasja e politikës shqiptare dhe asaj që promovohet pozitivisht apo negativisht, shumë shpesh negativisht nga Shqipëria në Paris, apo edhe në Hagë. Dhe problemi kryesor që ne kemi pasur këtë problemin e përplasjes me Baltën që hedhi mbi vete. Dhe jo me kushtet teknike të cilët janë të certifikuar. Dhe së dyti, ajo që duhet të them, është që ne sot jemi një proces ku ka ndaluar jo prej kushteve teknike apo politike. Dhe ne duhet të vlerësojmë këtu pikë ku jemi. Nuk mund të diskutojmë ku ishim para 4 vitesh apo ku ishim para 8 muajsh. Ne sot jemi një pikë kur me të gjitha gjasat, sipas 26 vendeve antare të Bashkimit Evropian, sipas të gjithë institucioneve të Bashkimit Evropian, për Shqipërinë konferenca duhet ishte caktuar, negociata duhet ishin hapur. Nëse do vazhdojmë, diskutojmë që ndodhi 96-ën, apo 97-ën, mund vazhdojmë pa fundësi. Ama sot jemi para këti fakti. Kush ta tha 96-ën? Kush nga ne ta përbën 96-ën? Po e them unë, dhe unë kam drejt të ngrënoj pik vetë, pa ju përgjigjur juve për çdo gjë. Unë po them që jemi para këti fakti, dhe të kthehemi dhe të shikojmë gjithë kohës pas, ne duhet të shikojmë për para. Dhe politikat që bëjmë ne, dhe që duhet i bëjmë të gjithë bashkë, opozit, dhe pozit, dhe shoqëri civile, dhe media, pra të katër pushtetet, duhet i bëjmë gjithë bashkë. Për të ardhmen e këti vëndi dhe të fëmijëve ta në këtë vënd. Jo, sepse kemi pasur një problem në 96. Dhe nuk i bëjmë. Kusht të thënë në 96? Kjo është propagandë që bëni ju. Nuk ka nevojë të thoni ju atë vetë. Ju jeni qeveritar, nisi mi kolegë bashkë, unë jam gazetar, ti je qeveritar. Jemi bashkë në opozitë bashkë. Unë jam kolegë, unë jam gazetar. Edhe unë si ju e kam filluar, por nuk ka rëndësi ajo pjesë, pa mëna. Ska problem, për mua sot ti je qeveritar, nuk je kolegë, pa mëna. Nga taksa paguesit, ti je zëllos i Ramës, normalisht mbron unë s'është detyra ime, unë Ramës, thonë unë jam gazetar. Unë jam Etienne Xhafaj dhe jam i shqiptar që është kthyer nga Parisi në Shqipëri, zotri. Po je sot qeveritar, je nuk quani ju. Po unë jam unë, nëse nuk më dallon dot për kush jam unë dhe do të më veshësh me një petë tjetër, kjo ka të bëj me ju, jo me mua. Ti je qeveritar, ti je në një ministri që pati turpin dhe u bë tenderi me Unazën e Tiranës, një turp, me atë shoqëri që bëri në Dalaver, bëri atë Dalaver, Dalaver me... Shiko, po, dhe mund të ishte para 30 viteve, po për ju s'ka diferencë, se ku e dini ju? Një sekund, zoti Burimi, ju lutem, një sekund, Gens, ju lutem, se nuk ka... Një sekund, se po tani... Në Francë, një Francë, në Francë e kemi alergji, që nga gjithë këpërët, për qeveritarë, alergji. Okay. Ju në Francë keni nevojë të vini libra në sfond të tregoni të lexuari. Tani një sekond. Etjen, një sekond, se libra kam dhe unë, libra kemi të gjithë. Një sekond. Zoti Burimi, shiko, atëre, zoti Burimi, ajo që ju thatë për punën e rrugës dhe ministrin kur zoti Xhafaj është e vërtet. Qështja është, dhe këtu kam ndoshta një pyetje që mund ta diskutojmë. Përse Komisioni Europian, delegacioni këtu, nuk e ka vënë në re këtë gjë? Përse kjo nuk ka përbërë çështje në marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian? Komisioni Evropian, me komisionin që e ka një nga kushtet e veta luftën kundër korrupsionit. Çështja të vazhdojmë. Komisioni Evropian nuk e pyet njerëj.
Komisioni Europian e pasi trajtuan në çështën e Francës, për çfarë ka bërë atë që ka bërë? Oj, jemi mua tani me Xhafajn. Oj, jemi gazetarë. Vazhdoni burimi se jeni, vazhdoni se ju dëgjohen, jeni në vazhdoni. Komisioni Europian e pat çfarë i bën Ursulës tek Erdogani. Komisioni Europian është fundi kavallit. Komisioni Europian dominohet nga gjermanët, Komisioni Europian kërkon të heqë tëvrin të zezë që është në Ballkan dhe të hyjë sa më shpejt në Evropë. Komisioni Europian nuk merret në këto kushte teknike, ata duhet të ecin sa më shpejt. Shqipëria sot nuk po dëgjoni. Dëgjoni më apo jo? Ka po të folin logjikës, jo politikës. Po që logjikës, që keni tre mandate, ka 12 vjetë rama, keni tre mandate, që s'po hapen këto drejtë me votë kjatash. Më dhjoni mirë, dhjoni mirë. Sot, po të ishe puna kushteve, Serbia sot nuk i përso më kushtet, Serbia sot nuk ka më demokraci. Për Shqipërinë. Po të thëmë, pra Komisioni Europian, pra, Komisioni Europian. Në vëtja e mbëllë një vëngëtë të Shqipërisë, a i Komisioni Europian që i thonë që është teknikisht është zoti, nuk e pjerë të njëri. Shikoni Serbinë, e i meriton sot Serbia, e i meriton sot... Po kjo është një, po Serbinë sot, Serbia sot, a i meriton sot Serbia sot, këtë hapur kushtet dhe Shqipëria. Se nuk janë kushtet teknike dhe kemi diskutuar këtë. Po kemi dhe ekspertë të pjesës teknike. Hapjen e kapitullëve me Serbinë ka vendosur edhe Franca, edhe vendet antare. Ka qenë vendimarrje politike, ajo e Serbisë dhe diskutuam më parë. Nuk e di e pa pjesën e parë të emisionit. E këtë gjuar sot, Komisioni Europian thotë që Serbia sot si për të më kushtet, e qipi ngojen, e qipi ngojen. Gjithë kësa është politikë. Harojë teknikë, mund të qeshin me zgërdi ju, përsa fakti sot se keni 3 vjetë që nuk po hapni negociatat. E keni dhe përgjashën në derë. Edhe sot ju dhe kërkoni të fshjeni, që fajnë e pas në Europa. E keni ju fajnë, e ka qeveri ju e fajnë. E tani, një sekundë. E kuptoj këtë kavalerizmin, po duhet të dëgjoni në një gjë. E kuptoj këtë revanshizmin se ju i urreni institucionet. A kam si të mbaroj të lutem? Jo, me që jeni gazetar dhe i respektoni. Me që keni dhe kulturën në sfond, mjafton të digjoni, një fjali nga fillimi dhe në fund. Nuk është fund i botës. Nëse ju keni drejt për ju, unë kam dhe unë argumentin tim. Argumentin im është që qëfar besoni ju nuk ka lidhje me atë që po diskutohet këtu. Ajo që po diskutohet këtu është që po, ka institucionet bashkimit e Europian të cilët nena bëjnë matjen gjdo vit, gjdo tre mujor për atë që është procesi nga anët teknike. Teknike ka target, pra është kaq, aq dhe aq. Pavarësisht që e shikoni ju, pavarësisht kush kavalli juaj. Parimet dhe qabes... Edhe njëherë, qabesoni ju, ju nuk jeni institucion zotri. Ju jeni person që keni opinionet tuaja, keni drejti, keni ato. Dhe nëse jeni rejtuar politikisht, është qështja juaj. Nuk ka lidhje me diskutimin në studio. Por, këtu ka njerës që janë teknikë që mund ju shpegojnë që e keni gabim dhe që nuk janë nga pala e qeverisë. Kështu që, po jalu kolegu, të aftasja i. Jo, Nazarko, Genci... Ajo që do thoja unë është që të dy palët janë të pak të nga pak gabim. Êshtë e vërteta është thotë Genci që komisionin nuk e pyet aktualisht njeri dhe për këtë arsye vëndet antare të pak të nga to të cilat kanë disa interesa qënësishme në rajon, kanë, si me thënë, kanë kryuar edhe ato grupet e vetat të monitorimit që fëse mund t'i quaj në qëfëse mund t'i quaj këshu. Nuk është mëkati vëndeve antare, do të thoja unë. Unë, të paktën për vitet e fundit, kam qënë kritik ndaj raporteve të Komisionit Europian, sepse kanë qënë shumë rozë në raporti i kjo marë një shëmull, shëmull që nuk e kam thënë publikisht, por që më ka bërë shumë përshtypje. Raporti vjetëshëm, progres raporti vjetëshëm i Komisionit Europian, nuk përmënd legislacionin e kriptomonedhës, që është miratuar vjetë nga Shqipëria. Dhe unë e sot e kësaj dite i kam pyetur disa zyrtar on record edhe off record, nuk kam asë një shpjegim përse ka munguar kjo informacion shumë i rëndësishëm. Kriptomoneda është një qështje... Nuk ka një qasje të bëras lërsuar me zgjidhë vëndeve të bashkimit Evropian. Se ndodhë që është dhe fusha im. Kriptomoneda është një nga mënyrat edhe për të pastruar parat. Atere, të shtoj vetëm një detajnë të kjo, një sekundet të ambyllim këtë historinë e komisionit. A e gjithë dhe të shtoja, po.
e tieni po ashtu ka të drejtë edhe për pjesën e kushteve teknike dhe madje do të thoja në këtë moment ajo që edhe vetë vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë rënë dakord është një tërheqje nga ana e tyre. Jo se kushtet teknike janë plotësuar të gjitha, se nuk kemi as pse e pretendojmë që janë plotësuar të gjitha. Në fund fundit as vendimi kushtetuesës i gjykatës nuk ka dalë akoma për zgjedhjet e 2019-s. Por kemi një tërheqje nga ana e vetë vendeve anëtare, të cilat që është nesër gjykatë kushtetuese, ëh. Të cilat janë... Qështja, dhe për të kjo është kjo historia, gjukata ka pezulluar uzurpimin që të pretendonë zonja Vultana Demi të shoqatës bashkive. E fundit fare që duhet të them... Profesor Spigjeri, së përmë shini këshu. E fundit fare... Thashtë, citova zonja Vultana Demi. Buzqeshja është tamam shënjë arogancë, në fakt. Do thoja që... E tjeni tha që qeveria, apo ne jemi të shqetsuar, unë e dyshoj që jeni të shqetsuar, madje jeni aqë të qetsuar dhe të relaksuar tani, sa do në thënë dalohet edhe tek vendimi i fundit, ku në një samit të krerëve të shteteve, Zoti Rama dërgoj Ministren Balluku. Për kundrës, e keni shumë gabim. Për ishte Zoti Rama në samitin e fundit, si ishte? Jo, isha une dhe zonja Balluku në samitin e fundit, se Zoti Rama, më falja ka... Kryeministra, kur themu në yllin e gjithje Partisë Socialiste, isha unë. Me gjithë respektin, por nuk ishte kryeministri. Edhe njerë po flasë. Dhe kjo tregon rëndësin që kryeministri i ka varur... I ka varur... Të dy bashkë. Ishte... Tani... Mirë, se po menin tani, vajti kjo vajti... Kryeministri... Po mi pra është ministri jashtëm. Siq... Nuk është kjo diferent. Ministri jashtëm apo i... I artëshëm. I qështjeve... Evropiane. I qështjeve evropiane. Kjo është... Një sekund. Pyte e këdoj. Kjo është një qështje shumë rëndësisht. Pyte e këdoj. Kryeministri ishte duke takuar presidentin e Francës në Francë. Ministri e jashtme ishte në Antalya për një tjetër samit rajonal. Basi këthej nga OPB-ja që kështë qenë për kësë... Dhe Ministri e Infrastrukturës dhe Energjisë, po, dhe nuk është rast i parë... Të lutëm se tani komeresh... Në 2015, ka qënë Ministra e Transporteve të Serbisë, që ka qënë prezente në atë të Tovolinë. Këtu jam e ju, kjo s'kishtë në një... Nuk ka lidhje me atë që po thoni ju. Pra, përfshirja jonë, duhet kuptoni një gjë, që nuk ka të bëjmë me emrat e përveçëm. Ne jemi një periud kur Europa... Me emrat e përveçëm... Ata mbaloj një nga filimi dhe në fundit. Pra, Europa është e hapër dhe janë... Vurma jo zhurmusit, lutem jo zhurmusit. Me shumic, qdo javë, janë bërë tre të tilë në të njëjtën ditë, dhe sigurisht kryeministri kishte njoftuar që përpara që nuk kishte mundësi të ishte prezente. Okej, diskutimi u mbyll, jo nuk më intereson. Jo, Nazar, ky diskutim u mbyll. Një sekond. Po, ai u gjet tani, vazhdojmë ky diskutim mbyllet te ashtu. Pyetja që kam dhe që marr spundo nga që tha Vurmo, se Vurmo merret me emra, një sekond. Vurmo merret me, jo, Vurmo merr, okay. Çështja është, a do të kaloj integrimi në një ministri më vete për të thënë më shumë pesë sikurse ka qenë? Dhe kjo është pyetja që e bëri pak me humor. Do t'jeni ministër i jashtëm apo ministër i integrimit? Kjo është pyetje që duhet i bëhet kryeministrit. Dhe gjithë e kemi të përmerë me këta. Oke, pyetje si t'jeni gjatë. Nuk më interesonë, do t'jeni ministër, uroj t'jeni ministër. Kjo pra nuk ka interes publik. Interes publik ka çështja që po diskutojmë. Oke, mendimi e t'jeni gjatë. A duhet në këtë fazë të marrëdhënieve të Shqipërisë në Bashkimin Evropian që qeveria e ardhshme, pavarësisht se është në tagrin e Edi Ramës që ka marrë votbesimin për ta drejtuar për një mandat tretë të vend, të ketë një ministri të ndarë për çështjen. Dhe pyetja është e vlefshme për të gjithë juve, po ju pyes juve, po mund. Unë po përgjigjem i pari dhe po i bie shumë shkurt. Dua t'ju rikujtoj që nga vjet Shqipëria ka një krye negociator. Zoti Zef Mazi, i cili kryen funksionet dhe është ndërveprus. Pra nuk është vetëm institucion brenda Ministrisë për Evropën dhe punët e jashtme, por ka lidhje dhe ndërlidhje me gjithë koordinatorët në nivel zëvendësminishtror, tek gjithë institucionet e tjera, cilat raportojnë për gjithë kapitujt për cilat raportojnë.
Pra është kryetari i Këshillit të Integrimit, në fakt. Dhe mbledh gjithë informacionin teknik. Pra, ne po flasim për pjesën teknike, e cila është e adresuar. Aktualisht dhe ka një krye negociator që është në krye të këtij procesi me mbështetjen e ministres së jashtme, me mbështetjen e kryeministrit dhe sigurisht institucionalisht dhe dukshëm nga mbështetja 26 vendeve. Ky proces po ecën përpara dhe nuk dua vetëm për ta përmendur. Pra, në tre javët e fundit, ka pasur një tur shumë të gjerë diplomatik të gjithë personaliteteve të lartë të ekzekutivit. Në të gjitha vëndet për të krijuar këtë konsensus mes vëndeve për mbështetjen e hapjes së negociatave. Dhe kjo në fakt është ajo që tregon shqetësimin, jo ajo që dëgjoni ju. Okej, do të ishte. Unë kisha vetëm përqëtuar një gjë për sa i përket gjithë diskutimit, edhe për të bërë një recap mendimit tim të. Absolutisht, ishit më i rezervuar i më të rëqur në këtë diskutim. Aktualisht e para kjo çështja e plotësimit të kushteve, unë kam të mendimin tim që ky është i proces i vazhdueshëm. Ne kemi shumë për të plotësuar, dhe s'do të jemi as vetë kënaqur, as do të përdor politikisht kjo gjë. Ajo që doli nga ky diskutim është që fatmirësisht, ndryshe nga më parë, për arsye që nuk lidhen me ne, mbeten ende për të parë dhe roli i aktorëve, Bashkimi Evropian, sidomos vendet skeptike, ndaj këtij procesi kanë pasur një oreks më të madh për integrimin. Ajo që ne do të bëjmë është që ta kapim këtë tren. Pra dhe ajo që tha, edhe si është mënyra vetëm për mos e kapur këtë tren, është një janë faktor të jashtëm që atyre mund të ndryshojë diçka, dhe ne do të bëjmë më të mirën tonë për të naviguar, dhe e dyta është ta prishim ne me durë tona. Që do thotë, gjatë se fazës tre mujore që nëse kemi mdorë, detyra jonë e klasës tonë politike është të jetë konstruktive dhe mos dali asë në për gazeta, asë mos kryoj këto probleme të cilat ata nuk i duan dhe po munduan ta zgjidhin. Një sekund, Gjenci. Mbaroj mendimin, po. Një minutë, mbaroj zoti Stringa. Kjo është për mua thelpsor. Pastaj vazhdimi i pikave të që është pastaj pjesa tjetër vazhdimi i pikave teknike është e domosdoshme. Është ne kemi çështje primare aty siç përmend kjo e reformës në drejtësi dhe çështje që kanë lidhje specifikisht me jo detyrimisht me çështje ekonomike. Ne nuk kemi për ta kapur ndonjëherë kriteret ekonomike ose të mirëqenies, nuk pritet kjo. Por ato që ne vetëm bëjmë për sa i përket qeverisjes, korrupsionit, sistemit drejtësisë, dhe këto që ne vetë kemi ndur, janë të gjitha në dorën tonë dhe janë elemente kyçe politik. Apo njohje zgjedhje. Apo njohje zgjedhje. Ajo është ajo zgjedhjeve përgjithsisht tani është çështje konstruktiviteti ose jo, po atë çështë ata e kanë marrë vendimin është çështje tjetër. Pra ju pretendoni që do jetë opozita destruktive. Jo, un pretendoj dhe kam un pretendoj që çështjet nuk duket që janë interes kombëtar, të gjitha palët kanë një rol, edhe pozita dhe opozita. Po, faj të tyre sigurisht që i kanë. Por kanë dhe një rol proaktiv që duhet ta luajnë dy palët. Ajo që atëherë unë do të shpjegoj vetëm një gjë të fundit. Po një gjë vetëm do të kishë lidhje me këtë, sepse u bë ky diskutimi për marrjen e meritave. Unë mendoj që procesi për sa i përket procesit integrimit do një dakordsi bipartizane. Po që të bëhet dakordsi bipartizane, duhet që palët të bien dakord që nuk do ta përdorin në mënyrë elektorale procesin dhe sukseset me njëri tjetrin. Ky mosbesim është mosbesim i madh. Dhe mendimi im është që do të fillojë nga qeveria. Pra, ju do t'i shtrini dorën që neve nëse shkojmë në këtë proces. Nuk do të shumë tani e hapëm. Nuk jo, e kisha në proces, nuk do ta përdorim që neve e futëm, neve i hapëm negociatat. Pra, e di që ju mund ta keni meritën, por duhet ta çoni këtë mesazh pozitiviteti në mendimin tim. Një pyetje do thuash Nazaro, një pyetje kam për zotin Xhafe se u morë me zgjedhjet prezidenciale franceze, por nga kjo nisur nga kjo që tha zoti Stringa, pyetje kam unë. Dhe nga dora e shtrirë ose krahët e hapur, po doni, a shqetësoheni, nuk po them a keni frikë se fjala frikë shumë e madhe, a shqetësoheni se aksioni opozitar në shtator, tetor, mund të jetë i tillë që të cënoj konsensus që ekziston sot? Tani, unë e di që në nivel qeverie, kjo nuk është një gjë që diskutohet. Në nivel personal, nga eksperienca ime, unë kam qenë 3 vite zëvendës ministri jashtë. Ajo që më shqetson është që balta që hidhet mbi Shqipërinë nuk lahet me një shtrëngim dorë në Tiranë apo me një sesion fotoshuti. Balta që hidhet në Hagë, në Paris, Stockholm apo Kopenhagen apo kryeqytetet tjera është diçka që nuk ka të bëjë vetëm me ndasitë tona politike brenda vendit. Ka të bëjë me aspiratat afatgjata. Do të thonë ju po thoni që në këtë moment mundet opozita të prishë punën e Shqipërisë. Unë them që opozita në këtë moment nuk po them që mund të prishë.
Po them që kemi një historik ku opozita e ka bërë këtë aktivisht. A e ka? Dhe them që ka ardhur koha që opozita për të mos krijuar këtë që thot zoti Stringa, pra për të mos krijuar këtë diskordancë elektorale, të bëhet njësh për katër procese thelbësore të vendit. Do të thoni po më thoni që ka në dorë ta bëj po të dorë ta bëj. Rindërtimi, pandemia, rimëkëmbja ekonomike dhe sigurisht procesi integrimit evropian. Letëziemi tek të gjithë gjërat e tjera. Tek ato që janë prioritet. Si ta bëjmë, si ta bëjmë rindërtimin, kur ju rindërtimin e keni këthyre në kartë elektorale? Në zgjedhjet e fundit ishte kartë elektorale. Në 26 nëntor, pandemia ishte kartë elektorale. Shikoni, Edi Rama thot zyra shtypit, vazhdoni në kohë. U bë takimi i parë i të gjithë faktorëve, duke përfshirë mediat, ambasadat, shoqërinë civile, në kryeministri opozita zgjohet mos ishte, duke zgjedhur që të jetë aty. Në të gjitha momentet, kjo nuk ka rëndësi. Shiko, moderatori, ndërprerni. Kryeministri Edi Rama, kryeministri Edi Rama, 900.000 vaksinime. Tani më fal, kur thot 900.000 vaksinime, Facebook e kanë nxjerrë. Nuk sulmohet vaksina. Po jo, po ka një. A nuk do të më lukë shegu me të. Jo, vaksina. Gjenc, ka shkërkuar. Jo, ka të ndihmë ka zarë. Gjenc, po fal. Ma lër një minutë, ma lër. Jo, ti do ta lë atë fundit. Gjenc, se, do të thënë, që të shkëmbej në mënyrë kalorsiake atë kohë. Ky është një proces, që do duhet të shkojmë nga këndvështrimi i interesit kombëtar. Pra është një Shqipëri që vjen nga udhëheqja e OSB-s, ndonëse ishte një proces nën pandemi, po. Që hyn në Këshillin e Sigurimit 2022-shin dhe i duhet, po flas nga këndvështrimi i interesit kombëtar, i duhet ky lajm, ë? Natyrisht edhe Ramës i duhet që ta shnojnë spaletat e veta politike që unë e bërë, unë i qërë negociat. Po, kjo është një gjithë tjetër. Shqipërisi duhet edhe që të mos të ndjekë ritmin e Serbisë, mos jetë Serbia për para që pasaj të ta kushtëzoj. Pra, kjo është i proces që i duhet Shqipërisë, pra, qëllë e negociat. Por, ajo që mund të nësjaroj Genci lidhet me rolin e Francës. Unë mendoj që Franca ka dashur që ta ketë Shqipërinë bashkë me Maqedoninë, pra, mos ta defavorizoj. Kjo është arsye pse 2 vjet më parë Macroni tha, unë nuk dua që t'i lëm mbrapa shqiptarët që jetojnë në katër, një shtet që ka përfaqësues të vetën në katër shtete të tjera në Ballkan. Pra është komb i rëndësishëm. Dhe Franca duket që po dështon në këtë objektiv me ndikum Bullgari, kjo është e para. E dyta, Franca po përpiqet që të Macron, prezidenti Macron që të marrë një merit që tentoi ta merrte Trumpi për të mbyllur dialogun Kosovë-Serbi. Një vit për para, ju e dini që nesër vjen Albin Kurti aty dhe Macroni do që t'i shtoj spaletave të veta në zgjedhjet prezidenciale edhe në mbyllin e këti konflikti 20 vjeçar në Balkan, dhe Franca me gjitha të mundet tjetë destruktive, në thonjza, në dhjetor, apo në shtator, apo në tëtor, kur shqyrtohet kandidatura e Shqipërisë, jo për shkak të destruktivitetit të opozitës. Unë mendoj që a i shkopi Amerikan mbi opozitën, me non gratat, me këto funksionon. Pra, opozita do jetë konstruktive. Po problemi është që si lajmë, hyrja e Shqipërisë, e Maqedonisë, mund të jetë lajmë që mund të turbulojë fushatën franceze. Pra, në këtë kuptim, është interesante optika jote për të kuptuar rolin e Francës. Do më thënë të shkëndrejt që bëjt karta e Balkanit për fituar zgjedhjet Macronit, po, të donit thoni. Po, disa nga këto, a i në qofse donte që ta bënte, pra ti ishte konstruktiv në Shqipëris, tani e kishte kone dur, pra është kjo është qështje që ta atëmë. Tani ishte koha, që ata duan që të regojnë që janë serios, procesin e zgjerimit e kanë seriozisht, duhet të kufizojnë ndikimin e Zakinë. Në fakt, Azaro, ketë drejt në një pikë, dhe Gjenc Burimi mi jep të drejt, besoj në këtë që them. Jo vetëm Gjenc Burimi, po dhe t'jen Gjafaj, që ka dhe Gjenci, dhe t'jeni bashkë me Gjencin një të shkuar frankofone, franceze, frankofile. Presidentet francez, sa e kanë qenë kesh me sondajet një jetë në brëndshme, kanë bërë nga një gjë në skenën ndërkombëtare. Do të thënë, Sarkozia shkoi në pranverën në Francë, po, në pranverën arabe. Ai dështoi vjet. Shiraku shkoi në New York pas 11 shtatorit, do të thënë bëi gjëra të këtij natyre për treguar. Dështoi vjet me Kosovën, por po tenton edhe një herë dhe nuk e di. Gjenci, fjala për juve, zoti Burimi. Jo, rreth pa një herë jam shumë i frustruar kur jam shpesh në televizionin, nuk kam qeveritar. Kështu që është zoti Gjafaj më punching ball, e këto në shperën e, kështu që do vazhdoj pak me Gjafajt. Sepse ka një propagandë që nuk mund të lejohet në për televizionet.
që prej që ku kamer në emision çerekore, gjatë ato dy gjëra, thotë kemi bërë kushtet në anën teknike, dhe fajin e ka Europa, që nuk është gati, dhe fajin e ka opozita. Një minutë, më të... Po, mos që interpretoni, unë jam këtu, mund t'ja u përsëris. Atëre, më thoni, që të i fund, edhe tha, të sa më tha që parë, që fajin da këtë opozita, që mund të blokoj, pa të jemi zikit shqiptarë, lëti që këtë kordën... Fajin e ka opozita, unë tha që opozita e ka bërë blokimin. Kjo është fakt, nuk është faj. Njimi, tani, njimi, kjo është një skandal. Në momentin kur Shqipëris i nevojit është një konsensus i jashtë të zakonshëm, për balë këtyre kaq hendekjeve të mëdha që kemi përëndimin, si shkon kjo qeveri dhe provokon këtë opozit duke hapur një proces kundra Ilirmetës, duke shkuar në verën e kaluar, duke ndryshuar kushtetutën në mënyrë të dhunshme, pa respektuar më rishën e përseshojt, duke shkuar tani, hapni dhe non grata Mr. Liberation, qëka pris një vën shtator? Pse kishe urgjent kjo qeveri? Inderuar zoti gazetar. Të shkëtë një fund të lashtë të plisje, e ka mu fjallë, kjo një minut. Dhe një vit kishte ai, presidentës, dhe një vit kishte, është një president kukull. Shqipëria sot kishte vetë një qëllim, absolut, hapin e negociatave, duesh vlazëri, shkuat hapët dy fronte, edhe me PD-n, duke kapur Celebration, edhe me, një minutë, edhe me, dhe me Ilirmetën me Lësrin, dhe ju doni konsensus, e keni ju përgjegjësinë, ju dhe vetëm ju, jo ti, gjafa një një sotinin e, e kuptoj frustrimin tuaj politik, po, Jo, edhe një sekond, një sekond. Politik vetëm ti e ke të certifikuar. Një sekond, oke. Si ne rështojmë në basë asaj besonë. A i zga stari Franci Internacionale. Edhe? Qka do thotë, frustrim politik me frymëzim politik, si mund të këtë a i? A i mund të këtë anë si të veda, por a i shgazetar. Unë jam marrë me gazetari, dhe fatmirësisht të gjithë kemi një parim kur merim me gazetari. Vërtetësia fakteve. Faktet janë Ta mbarojmë, zotri. Faktet janë që në 2017, në Shqipëri, janë bërë zgjedhje, kërë opozitës ju dhanë 6 ministri Partisë Demokratike, 4 i kishte Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe njësër agjensisht të tjera, që të sigurohet që nuk do kishte probleme me ndërhyrje. Nuk u njohën zgjedhjet. Faktet janë që pas asaj, opozita ka dalë nga parlamenti në Shqipëri duke vendosur një precedent unik në botë. Zotria nuk i kujtohet, flet për vllazëri. Në momenti që del nga institucionet, faktet janë që në 2019, opozita zgjodhi të mos përfshihej në zgjedhje lokale dhe na doli në zgjedhje moniste vetëm se s'donte opozita të përfshihej. Dhe këto janë faktet. Dhe faktet janë, ta mbaroj dhe mos bijem dakord, nuk ka rëndësi të bijem dakord. Faktet janë që në Shqipëri 26 nëntor të 2019 ka ndodhur një tërmet që ka marrë 54 jetë dhe ka dëmtuar 67.000 banesa. Opozita nuk u përfshin atë proces. Faktet janë që në gjithë procesin e vaksinimit, lere menaxhimin e pandemis. Se menaxhimi pandemis është tentuar të ndërmeret dhe të kundërshtohet si proces politik nga thuaj se gjithë opozita në botë. Por me vaksinimin, kemi pasur një proces kundër vaksinimit. Pra, Evropa është e hapur dhe janë me shumicë çdo javë. Janë bërë 3 të tillë në të njëjtën ditë dhe sigurisht kryeministri kishte njoftuar që përpara që nuk kishte mundësi të ishte prezente. Okej, okay, diskutimi u mbyll, jo nuk më intereson. Vjen, jo Nazar, ky diskutim u mbyll. Një sekond, po, ai u gjet tani vazhdojmë ky diskutim mbyllet te ashtu. Pyetja që kam dhe që marr spundo nga që tha Vurmo, se Vurmo merret me emra, një sekond. Përveç, Vurmo merret me, jo, Vurmo merr, okay. Çështja është, a do të kaloj integrimi në një ministri më vete për të thënë më shumë pesë sikur se ka qenë dhe kjo është pyetja. Që e bëri pak me humor. Do t'jeni ministër i jashtëm apo ministër i integrimit? Kjo është pyetje që duhet i bëhet kryeministrit. Dhe gjithë e kemi të merrem me këtë. Okej, atëherë pyetja që jeni ministër, nuk më intereson a do jeni ministër, urojtë jeni ministër. Mos kjo pra nuk ka interes publik. Interes publik ka çështja që po diskutojmë. Okej, mendimi jeni xhava, a duhet në këtë fazë të marrëdhënieve të Shqipërisë me Bashkimin Evropian që qeveria e ardhshme pavarësisht se është në tagrin e Tiranës që ka marrë votbesimin për ta drejtuar për një mandat tretë të vend, të ketë një ministri të ndarë për çështjen. Dhe pyetja është e vlefshme për të gjithë juve, po ju pyes juve, po mund. Unë po përgjigjem i pari dhe po i bie shumë shkurt. Dua t'ju rikujtoj që nga vjet Shqipëria ka një krye negociator. I cili Zef Mazi, po. Po, zoti Zef Mazi, i cili
kryen funksionet dhe është ndërveprus. Pra nuk është vetëm institucion brenda Ministrisë për Evropën dhe punët e jashme, por ka lidhje dhe ndërlidhje me të gjithë koordinatorët në nivel zëvendësministror, tek të gjithë institucionet e tjera të cilat raportojnë për të gjithë kapitujt për të cilët raportojnë. Pra është kryetari Këshillit Integrimit në fakt. Dhe mbledh gjithë informacionin teknik. Pra ne po flasim për pjesën teknike e cila është e adresuar. Aktualisht dhe ka një krye negociator që është në krye të këtij procesi me mbështetjen e ministres së jashtme, me mbështetjen e kryeministrit dhe sigurisht institucionalisht dhe dukshëm nga mbështetja 26 vendeve. Ky proces po ecën përpara dhe nuk dua vetëm për ta përmendur. Pra në 3 javët e fundit ka pasur një tur shumë të gjerë diplomatik të gjithë personaliteteve të lartë. Profesorin Mazi, që ka qenë në gjitha vendet për të krijuar këtë konsensus mes vendeve për mbështetjen e hapjes së negociatave. Dhe kjo në fakt është ajo që tregon shqetësimin, jo ajo që dëgjoni ju. Okej, do të ishte. Unë kisha vetëm përqëtuar një gjë për sa i përket gjithë diskutimit, edhe për të bërë një recap mendimit tim të. Absolutisht, ishit më i rezervuar i më të rëqur në këtë diskutim. Aktualisht e para kjo çështja e plotësimit të kushteve, unë kam të mendimin tim që ky është një proces i vazhdueshëm. Ne kemi shumë për të plotësuar, dhe s'do të jemi as vetë kënaqur, as do të përdor politikisht kjo gjë. Ajo që doli nga ky diskutim është që fatmirësisht ndryshe nga më parë, për arsye që nuk lidhen me ne, mbeten ende për të parë dhe roli i aktorëve, Bashkimi Evropian, sidomos vendet skeptike, ndaj këtij procesi kanë pasur një oreks më të madh për integrimin. Ajo që ne do të bëjmë është që ta kapim këtë tren. Pra dhe ajo që tha, edhe si është mënyra vetëm për mos e kapur këtë tren, është një janë faktor të jashëm që atyre mund të ndryshojë diçka, dhe ne do të bëjmë më të mirën tonë për të naviguar, dhe e dyta është ta prishim ne me durë tona. Që do thotë, gjatë se fazës 3 mujore që nëse kemi mdorë, detyra jonë e klasës tonë politike, është të jetë konstruktive dhe mos dali asë në për gazeta, asë mos kryoj këto probleme të cilat ata nuk i duan dhe po munduan ta zgjidhin. Një sekondë Gjenci. Marrë mendimin, po, një minut, marrë zëtë i stringa. Kjo është për mua thelpsor. Pasaj, vazhdimi i pikave të, që është pasaj pjesa tjetër, vazhdimi i pikave teknike është e domosdoshme, është ne kemi çështje primare, aty siç përmend kjo e reformës në drejtësi dhe çështje që kanë lidhje specifikisht me jo detyrimisht me çështje ekonomike. Ne nuk kemi për ta kapur ndonjëherë kriteret ekonomike ose të mirëqenies, nuk pritet kjo. Por ato që ne vetëm bëjmë për sa i përket qeverisjes, korrupsionit, sistemit drejtësisë, dhe këto që ne vetë kemi ndur, janë të gjitha në dorën tonë dhe janë elemente kyçe politik. Apo njohje zgjedhje. Apo njohje zgjedhje. Ajo është ajo zgjedhjeve përgjithsisht tani është çështje konstruktiviteti ose jo, po atë çështë ata e kanë marrë vendimin është çështje tjetër. Pra ju pretendoni që do jetë opozita destruktive. Jo, un pretendoj dhe kam un pretendoj që çështjet nuk duket që janë interes kombëtar, të gjitha palët kanë një rol, edhe pozita dhe opozita. Po, faj të tyre sigurisht që i kanë. Por kanë dhe një rol proaktiv që duhet ta luajnë dy palët. Ajo që atëherë unë do të shpjegoj vetëm një gjë të fundit, po një gjë vetëm do të kenë lidhje me këtë, sepse u bë ky diskutimi për marrjen e meritave. Unë mendoj që procesi për sa i përket procesit integrimit do një dakordsi bipartizane. Po që të bëhet dakordsi bipartizane, duhet që palët të bien dakord që nuk do ta përdorin në mënyrë elektorale procesin dhe sukseset me njëri tjetrin. Ky mosbesim është mosbesim i madh. Dhe mendimi im është që do të fillojë nga qeveria. Pra, ju do t'i shtrini dorën, që neve nëse shkojmë në këtë proces, nuk do të shumë tani e hapëm. Nuk jo, e kisha në proces, nuk do ta përdorim që neve e futëm, neve i hapëm negociatat. Pra, e di që ju mund ta keni meritën, por duhet ta çoni këtë mesazh pozitiviteti në mendimin tim. Një pyetje do thuash Nazaro, një pyetje kam për zotin Xhafe, se u morë me zgjedhjet prezidenciale franceze, por nga kjo, nisur nga kjo që tha zoti Stringa, pyetje kam unë. Dhe nga dora e shtrirë ose krahët e hapur, po doni, a shqetësoheni, nuk po them a keni frikë se fjala frikë shumë e madhe, a shqetësoheni se aksioni opozitar në shtator, tetor, mund të jetë i tillë që të cënoj konsensus që ekziston sot? Tani, unë e di që në nivel qeverie, kjo nuk është një gjë që diskutohet. Në nivel personal, nga eksperienca ime, unë kam qenë 3 vite zëvendës ministri jashtë. Ajo që më shqetson është që balta që hidhet mbi Shqipërinë nuk lahet me një shtrëngim dorë në Tiranë apo me një sesion fotoshuti. Balta që hidhet në Hagë, në Paris, Stockholm apo Kopenhagen apo kryeqytetet tjera
është diçka që nuk ka të bëjë vetëm me ndasit tona politike brenda vendit. Ka të bëjë me aspiratat afatgjata. Do të thonë ju po thoni që në këtë moment mundet opozita të prishë punë Shqipërisë? Unë them që opozita në këtë moment nuk po them që mund të prishë. Po them që kemi një historik ku opozita e ka bërë këtë aktivisht. A e ka? Dhe them që ka ardhur koha që opozita për të mos krijuar këtë që thot zoti Stringa, pra për të mos krijuar këtë diskordancë elektorale, të bëhet njësh për katër procese thelbësore të vendit. Do të thoni po më thoni që ka në dorë ta bëj po të dorë ta bëj. Rindërtimi, pandemia, rimëkëmbja ekonomike dhe sigurisht procesi integrimit evropian. Letëziemi tek të gjithë gjërat e tjera. Tek ato që janë prioritet. Si ta bëjmë, si ta bëjmë rindërtimin, kur ju rindërtimin e keni këthyre në kartë elektorale? Në zgjedhjet e fundit ishte kartë elektorale. Pandemia ishte kartë elektorale. Shikoni, Edi Rama thot zyra shtypit, vazhdoni në kohë. U bë takimi i parë i të gjithë faktorëve, duke përfshirë mediat, ambasadat, shoqërinë civile, në kryeministri opozita zgjohet mos ishte, duke zgjedhur që të jetë aty. Në të gjitha momentet, kjo nuk ka rëndësi. Shiko, moderatori, ndërprerni. Kryeministri Edi Rama, kryeministri Edi Rama, 900.000 vaksinime. Tani më falë, kur thot 900.000 vaksinime, Facebook, e kanë zirë. Nuk sulmohet vaksina. Po jo, po ka një... A, nuk do më të nuk është shekur me të rëpë. Jo, vaksina... Gentë, që shekur kuar, po, ka tjetër. Gentë, po falë. Ma lërë një minutë, ma lërë një minutë. Jo, jo, që të shkëmbim në njërë kalorësiake të kohë. Kjo është një proces që do të shkojmë nga këndështimi interesit kombëtar. Pra është një Shqipëri që vjen nga udhëheqja ose besë, ndonë se ishte një proces nën pandemi, që hynë këshillën e sigurimit 2022-shin, dhe i duhet, po flasë nga këndështimi interesit kombëtar, i duhet ky lajmë. Natyrisht, dhe Ramës i duhet që ta shënojnë spaletat e veta politike që unë e bërë, unë i qërë negociat. Po, kjo është një gjithë tjetër. Shqipërisi duhet edhe që të mos të ndjekë ritmin e Serbisë, mos jetë Serbia për pare që pasaj të ta kushtëzoj. Pra, kjo është i proces që i duhet Shqipërisë, pra, qërë negociat. Por, ajo që mund të nësjaroj Genci lidhet me rolin e Francës. Unë mendoj që Franca ka dashur që ta ketë Shqipërinë bashkë me Macedoninë. Pra, mos ta defavorizoj. Kjo është arsye pse 2 vjet më parë Macroni tha, unë nuk dua që t'i lëm mbrapa shqiptarët që jetojnë në katër, një shtetë që ka përfaqësues të vetën në katër shtetet tjera në Ballkan. Pra është komb i rëndësishëm. Dhe Franca duket që po dështon në këtë objektiv me ndikum Bullgari, kjo është e para. E dyta, Franca po përpiqet që të Macron, prezidenti Macron, që të marrë një merit që tentoi ta merrte Trumpi për të mbyllur dialogun Kosovë-Serbi një vit për para, ju e dini që nesër vjen Albin Kurti aty dhe Macroni do që t'i shtoj spaletave të veta në zgjedhjet prezidenciale në mbyllin e këti konflikti 20 vjeçar në Balkan, dhe Franca me gjitha të mundet tjetë destruktive, në thonjza, në dhjetor, apo në shtator, apo në tëtor, kur shqyrtohet kandidatura e Shqipërisë, jo për shkak të destruktivitetit të opozitës. Unë mendoj që a i shkopi Amerikan mbi opozitën, me non gratat, me këto funksionon. Pra, opozita do jetë konstruktive. Po problemi është që si lajmë, hyrja e Shqipërisë, e Macedonisë, mund të jetë lajmë që mund të turbulojë fushatën franceze. Pra, në këtë kuptim, është interesante optika jote për të kuptuar rolin e Francës. Do më thënë të shkëndrejt dialogu. Që bëjt karta e Balkanit për fituar zgjedhjet Macronit, të donit thoni. Po, disa nga këto, a i në qofë se donëte që ta bënte, pra ti ishte konstruktiv në dhe Shqipërisë, tani e kishte kone dur. Pra është kjo është qështje që ta atëmë. Tani ishte koha që ata duan që të regojnë që janë serios, procesin e zgjerimit e kanë seriozisht, duhet të kufizohen dikë mirë ose kënë. Në fakt, Azaro, këtë drejt në një pik, dhe Gent Zburimi mi jep të drejt, besu në këtë që them. Jo vetëm Gent Zburimi, po dhe t'jenë Gjafaj, që ka dhe t'jeni bashkë me Gentin një të shkuar frankofone, franceze, frankofile. Presidentet francez, sajrë kanë qenë kesh me sondajet një jetë në brëndshme, kanë bërë nga një gjë në skenën ndërkombëtare. Do më thënë, Sarkozia shkoj në pranverën në Francë, në pranverën arabe. A i dështoj vjetë. Shiraku shkoj në New York pas 1 shtatorit. Makroni dështoj vjetë me Kosovën, por potën tonë edhe njëherë dhe nuk e di... Gentë si fjalla për juve, zoti Burimi. Jo, rapa njëherë, jam
shumë i frustruar kur jam shpesh në televizion e nuk kam qeveritar. Kështu që është zoti Xhafaj mon punching ball, e kupton shpesh ai. Kështu që do vazhdoj pak me Xhafaj. Sepse ka një propagandë që nuk mund të lejohet në për televizione. Që prej që kur kam në emision çerekore, Xhafaj thotë dy gjëra. Thotë kemi bërë kushtet në anën teknike dhe fajin e ka Europa, që nuk është gati, dhe fajin e ka opozita. Një minutë, më të po mos e kuptoni, un jam këtu. Mund t'ja u përsëris. Atëre, më thoni, çka di fund, edhe tha, sa më tha që parë që fajin ta ketë opozita që mund të bllokoj, pra të jemi zgjidhje shqiptar, lutet që këtë kordën e ka opozita, un thash që opozita e ka bërë bllokimin. Ky është fakt, jemi gjithë shqiptar. A e njëmi, tani, njëmi, kjo është një skandal. Në momentin kur Shqipërisë i nevojit është një konsensus i jashtë zakonshëm, për balë këtyre kaq hendeqeve të mëdha që kemi përëndimin, si shkon kjo qeveri dhe provokon këtë opozit duke hapur një proces kundra Ilir Metës, duke shkuar në verën e kaluar, duke ndryshuar kushtetutën në mënyrë të dhunshme, pa respektuar më radhisht në pjesëshorit, duke shkuar tani, hapni edhe non grata me Liberation, çfarë pris një vend shtator? Pse kishte urgjencë kjo qeveri? I nderuar zoti gazetar. Të shkoj deri në fund, të lash të policie, e kam fjalën. Jo një minutë. Dhe një vit kishte ai president. Dhe një vit kishte, është një president kukull. Shqipëria sot kishte vetëm një qëllim absolut, hapin e negociatave. Duhesh vllazëri. Shkuat hapo dy fronte, edhe me PD-n, duke kapur Celebration, edhe me një minutë, edhe me dhe me Ilir Metën me Lësin. Dhe ju doni konsensus, e keni ju përgjegjësinë, ju dhe vetëm ju, jo ti, Xhafaj, ju jeni sotrinë. Edhe e kuptoj frustrimin tuaj politik, po jo. Edhe një sekond. Politik vetëm ti e ke të certifikuar. Okej. Tashin ne rreshtohemi në bazë asaj beson. Ai është gazetari Francë Internacionale, kupton? Edhe çka do thot? Frustrim politik me frymëzim politik si mund ta ketë ai? Ai mund të ketë ansi të veta, por është gazetar. Unë jam marrë me gazetari. Po. Dhe fatmirësisht të gjithë kemi një parim kur merrem me gazetari. Vërtetësia e fakteve. Faktet janë ta mbarojmë, zotri. Faktet janë që në 2017 në Shqipëri janë bërë zgjedhje, kur opozitës ju dhanë 6 ministri Partisë Demokratike, 4 i kishte Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe njësër agjensisht të tjera, që të sigurohet që nuk do kishte probleme me ndërhyrje. Nuk u njohën zgjedhjet. Faktet janë që pas asaj, opozita ka dalë nga parlamenti në Shqipëri duke vendosur një precedent unik në botë. Zotria nuk i kujtohet, flet për vllazëri. Në momentin që del nga institucionet, faktet janë që në 2019 opozita zgjodhi të mos përfshihej në zgjedhje lokale dhe na doli në zgjedhje moniste vetëm se s'donte opozita të përfshihej. Dhe këto janë faktet. Dhe faktet janë që ta mbaroj dhe mos bijem dakord, nuk ka rëndësi të bijem dakord. Faktet janë që në Shqipërinë 26 nëntor të 2019 ka ndodhur një tërmet që ka marrë 54 jetë dhe ka dëmtuar 67.000 banesa. Opozita nuk u përfshin atë proces. Faktet janë që në gjithë procesin e vaksinimit, lere menaxhimin e pandemisë. Se menaxhimi pandemisë është tentuar të ndërmeret dhe të kundërshtohet si proces politik nga thuajse gjithë opozita në botë. Por me vaksinimin kemi pasur një proces kundër vaksinave. Dhe këto janë ato që po them unë. Tani mund të jeni opozita të bën çfarë doje. Por unë nuk po flas, më fali, ta mbaroj. Nuk po flas për një emër të përveçëm. Po flas për disa faktor, fenomen dhe kriza, të cilat kanë qenë më të mëdha të paktën në 30 vitet e fundit dhe për të cilat, i nderuar zotëri, opozita ka marrë një përgjigje në datë 25 prill. Dhe këtë nuk e vendosni ju, e ka vendosur sovrani. Okej, atëherë një sekondë, Genci, të lutem. Pa ditu, që vuzon pri, no, i thash provokuat me ndryshimin e kushtetutës vitin e kaluar, po apo jo? Është fakt apo jo? Genci, të lutem, se është jo, edhe për bashkimin e Europian ishin të parëndësishme, qoftë këndryshimi kushtetutës,
Qoftë dhe shkarkimi presidentit. Shumë interesant kjo në farë. Nuk u përfshinë progres raport ose nuk u diskutua. Nazako, se kjo krijoi një krizë politike midis opozitës. Po përbëhen s'kishte vlerë. Nazako, kjo është dhe pyetja, negociatat më bëhen me hatra apo me merit, apo të dyja bashkë. Sot nuk ka asnjë garanci që kjo opozitë të shkojë në parlament, nuk duhesh kjo opozit, provokuar në mënyrë kaq harbute, si që e bëri Edi Rama, çfarë interesi kishte ai, të merresh me Prishtinë? Edi Rama nuk bën opozitën, bën pozitën. Provokim, provokim. I provokojë dhe Amerika, gjenës pak, po, provokim. Dhe Lepeni e provokon Macronin, dhe Anë Siltës. Që dhe ka kjo? Zotri, një sekund, gjenës të lutem. Gjenësi, nuk dua të duket si kur po të ndërpres. Thjesht dua të të kanalizoj, sepse është edhe teknikisht jo shumë komode, ju atje ne këtu biseda. Thjesht dua ta t'ju kanalizoj domet të pyetja që ju bëri Nazarko tek roli i presidentit Macron, nëse kjo në këndvështrimin tuaj që jetoni atje, konsultoni shtypin, shihni dhe ndiqni më mirë se sa ne këtu me distancën emocionale apo edhe fizike që krijon të jetuarit në Shqipëri me Francën, jetën politike, a do t'i shërbente realisht presidentin Macron në perspektivën e zgjedhjeve, që ndryshe nga që kemi në shqetësim, po dhe qeveria që pranoj zoti Gjafaj, pra shqetësim se zgjedhjet e brëndshme atje mund ndikojnë për keq, për kundrazi, roli më proaktiv i ti në Ballkanin, drejt Ballkanit perëndimor, ti japi atij ndoshta një shans që të dalë si një kalorës, të dalë si një president i madh. Francezët e kanë shumë të theksuar këtë madhështinë e kombit, Grandeur de la Nation. A mundet të jetë kundër asaj që ne shqiptarët kemi frikë? Ja, si mirë. A që po Franca sot është se Franca sot është fuqia politike numër 1 në Evropë. Dhe pa Franca në zhë nuk bëhet. Dhe sigurisht që Macroni kërkon të marë rol vendimtar në raport me mjetët që vë ai. Kur ndodhi kriza greko-turke, ishte Franca që e luajti papanicën. Apo jo? Dhe sot Macroni e ka mundësin të i thotë Greqisë, me punën e Kosovës, duhet të bërë një gjest. I arin apo nuk arin, nuk jam i sigurt. Po këtë fuqi ka, po ashtu, kur Shëbat shtyn që Shqipërisë dhe Maqedonisë i hapen negociatat, se Shëbat kalim tem tjetër që antesa shkan, është Macroni që vendosë, nuk vendosë Amerikanë. është Macroni a i e blokon, ose hapës, Macroni zdo dojë që kjo gjithë të njët Francës. Për më tëri për që zonja Amerike largohet nga pushteti, Francës sot kërkon të tërgoj që është ajo që vendosë në Balkan. I arin e për nuk arin, është të gjithë. Thiri Ramën në Paris, para se kohësh, thiri Parti Buqicin, dhe gjithë ka luet për Kosovën, është plani francesë, Franca thot, mund të gjithë një zhjetë për Kosovën, është shumë të vështirë, por duhet kapur kja kërësore, që Franca thot nuk ke vë në dyshi pavarësinë e Kosovës. Dhe kjo është gjithë rëndësishme. Kini akoma 5 sete që nuk e njojnë. Pra duke njësë nga kjo, Macroni kërkon që i afroj dy palët, pra ndaj pjenë dhe nesër kurti në Paris. Kurta i për i përdorë shkopin, nuk për i ahap vizat. Vizat i blokon Franca me Hollandën. Dhe pikërisht vizat kërkon të aluaj si monedë shkëmbimi të zbutjes së kurtit në kashë me Serbin. Pro kjo është duhet kuptuar si një rol negativ i Francës së kundër shqiptarëve. Kështë dhe Franca nisë ka një postulat, pavarësia e Kosovës është e pa negociueshme. Ashtu se dhe për Serbin, është e pa negociueshme heqja e Kosovës nga kushtetuta e Serbisë. Pra jemi ende shumë lart një zgjidhje. Franca sot thjesht po hyn në lojë. Franca kërkon që Franca ka një sukses të madh diplomatik, të gjajë që ndroi sistemin e hapjes negociatave, para një viti kujtohet. Franca bllokoi sistemin dhe sot Europa mori sistemin francez të hapjes negociatave. Pra, këtu janë Atëherë, për ta mbyllur, unë nga kjo që dëgjoj, më vjen të them alele bleu. Do më thënë, me gjith konotacionin sportiv që ka, po e kam seriosisht alele bleu. Unë jam pesimist, jam vërtet pesimist, pra ndaj pe kam me Gjafajn, jam pesimist... Lëreni zotin Gjafajn merë në me mua, dhe në spliter në ekranin me mua tani, zotin Gjafajn e lakë. Sot kjo opozit në Shqipëri është provokur, me të drejtë, po është provokur, a ka e shumë, ishte e pa nevojshme.
Vënia e Berishës në listën e Zez ishte e panevojshme. Duhesh hapur negocion. Sa me lehtësi e kaloni Chelsea-n. Sa me lehtësi e kaloni Chelsea-n nga Macroni dhe Alele Blu tek opozita. Megjithatë, çfarë do na dënoj? Jo, jo, tani opozita. Gjens, ta mbyllim këtë diskutim. Analiza e fundit për rolin e presidentit më bën. Po ish me të doptit, e kupton, me opozitën mund të jetë për shkak të smoktop. Jo, analiza e rolit të Macronit të bën optimist. Që Franca nuk do të ndryshoj dhe uroj të ndodhë kështu gjatë vjeshtës. Gjens, unë të falenderoj shumë në këto orë të vonë që ishe me ne, shumë aktiv, dhe kënaqësi të ishim bashkë, ashtu sikur se besoj të kemi edhe herë të tjera. Faleminderit. Atëherë e mbyllim këtu, neve rikthehemi për të vënë mbyllje, po, për të bërë mbylljen e programit. Kush e do fjalën, Nazarko? Kam përshtypjen se Gjenci i dha kredi asaj që ti mendoj, asaj që ti shikoje, domethënë duke bërë një lidhje Bruksel, Paris, Ballkan. Jo, unë do të shpresoj, domethënë nisur edhe nga ai niveli i ulët i informacionit që ka politika franceze e djathtë për Ballkanin. Kemi pasur deputet të asaj Le Penit që kanë thënë budalli që rreth Ballkanit. Unë imagjinoj që Macroni, duke parë sondazhet, i intereson që nëse do bëj diçka për të treguar seriozitetin francez në udhëheqësinë e Evropës për zgjerimin apo jo, nëse do bëj diçka tani. Do ta bëj eventualisht në qershor, do ta bëj në shtator, po jo në dhjetor. Në dhjetor lajmi i çeljes negociata për shërbimin e Maqedonisë nuk është lajm i mirë për Macronin. Në qoftë se do të bëj diçka për Kosovën, do mundohet ta bëj tani dhe për Kosovën ai ka dështuar në fakt. Askush nuk ka përmend këtë. Ai dështoi përkundrejt Trumpit, bëri një samit atje me maska, si thiri Vučićin edhe dështoi edhe për shkak në fakt edhe Thaçin dhe nuk arriti të bënte asgjë. Pra unë duhet shpresoj në rol francez, koha është e ngusht, dhe kështu që në qofë se mund ndodhi diçka, mund ndodhi vërtet në këto 3-4 muajt e fund. Në 10 orë s'ka asgjë, kështu që si Zifi, me që Rama për e përdor shumë këtë metaforën e majës, shkon dër maj, dhe me thënë dhe bie prapë. Në 10 orë nuk mund ndodhi asgjë. Kjo është që dohet të thoja. Kushe dhe fjallin, jemi në minutat e fundit për të mbyllur? Mënyra si e kuptova unë edhe Gjencin, fakt po edhe me ajsa e kam ndjekur qëndrimin francez gjithë këto vite, ndaj zgjerimit është kjo që pa tjetër, Macronit do të donte shumë dhe besoj po investohet për të bërë diçka ose për të lënë një gjurmë të tijen në Balkan. Por jo me zgjerimin, me zgjidhjen e konflikteve. Këtu me pa tjetër Macroni do të donte të krenohet, kishte një trofe. Me zgjerimin nuk besoj se do të donte të ngrinte ndonjë trofe dhe aqë më pak të shkonte edhe në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Për ta mbyllur, me që edhe Nazarko e përmendi fabulën e Sizifit, ideja është kjo që nga kjo pikë dhe eventualisht deri në antarësim të plot, duhet ta konsiderojmë procesin ose rrugën si një rrugtim që i ngjitemi një mali të mbushur me kodra. Sa po arrim në mali të një kodre, jemi në fundin e një kodre të re. Sa të arrim të kalojmë të gjitha ato kodra dhe të arrim në mali, do të kemi shumë punë, do na duhet shumë kapacitete, shumë nerva edhe për të përballuar lojrat nga më të ndryshmet, por duhet jemi. Unë besoj që duhet të konsiderojmë procesin një proces, jo antarësimi, por një proces zhvillimor. Dhe prandaj, modernizimi. Për këtë arsye i bëra edhe pyetjen zotit Gjafaj, kur i thash që çfarë ju ndal juve, dhe besoj në që se BE-ja vazhdon me këtë qasje ndaj politikës së zgjerimit, që është një dështim total në që se vazhdohet me këtë qasje, unë mendoj se faktorët politikë shqiptar, pozit dhe opozit, dhe për këtë i takon fillimisht do të thoja qeveris, ta ngrej stekën lartë dhe të thotë shiko, pavarësisht çfar do të vendos Bashkimi Europian, Brukseli, Komisioni, Parlamenti, Këshilli Europian, Gaci e tjerë me radhë, unë në 5 vitet e arshme do të bëj këtë, në 10 vitet e arshme do të bëj do të synoj për mbushjen e X numër standarde. Në mënyrë që në krye të dekadës së ardhshme, shqiptarët të kenë X dhe Y standard jetese,
ekonomie dhe mbi të gjitha demokracia. Me që përmendet Komisioni, vetëm një detaj që ndoshta na shpëtoi dhe duhet të thënë, Komisioni Evropian, që është në fakt një organ tekniko-politik, nuk është fare pagjose, të paktën në historinë e tij nuk ka qenë pagjose, është konceptuar për të mos qenë pagjë, përkundrazi është konceptuar në fillim për të pasur goxha rol, sidomos në ato që politikat përbashkëta që vendet anëtare të Bashkimit Evropian i kanë hequr, nuk i ushtrojnë më politikën tregtare, asnjë vend anëtar i Bashkimit Evropian nuk e ushtron më vetë, ushtron Komisioni pranë emrit të Bashkimit Evropian, të vendeve anëtare, po ashtu politikën e konkurrencës, politikën e përbashkët bujqësore. Pra Komisioni nuk është fare pa rol, por Komisioni është shenjuar nga historiku i integrimit të Bashkimit Evropian, si janë integruar vendet me njëri me tjetrin dhe kanë ndikuar shumë edhe ai që e ka udhëhequr Komisioni. Sot kemi Ursula von der Leyen, por dikur kemi pasur Jacques Delorsin dhe Komisioni i Jacques Delorsit ka qenë një komision shumë i fortë, sepse edhe figura politike e tij ishte ashtu sikur se kemi pasur një komision që ka dhënë dorë heqjen era parë dhe vetëm në histori i një tjetër Jacques Santerit. Kështu që komisionet shenjohen shumë edhe nga ata që i drejtojnë. Ky është për të thënë që Komisioni i sotëm është një komision por që i pakrasueshëm me komisionin e Jacques Delorsit, pra. Dhe besoj Jacques Delorsi ka qenë komisioni i fundit i një realiteti të ri ama. Mbase edhe Prodi, mbase edhe Prodi, por Delorsi përfundimisht ka qenë komisioni i fundit. Po sepse në cilën ishte në kalendarin që në zhvilluan disa nga gjërat që pra integrimi ka pas peshën, ka pas dhe figura. Komisionet pastaj edhe letërsi kanë konotacion negativ, kupton? Edhe tek zhveku, ne kështë shprej se komisionit dhe në bëti në gjë, po komisionit në bëri pikpytje, gjenësi do të atërë. Ose ka pasur emrin fillimisht, ose do të mos gjithë të qka kryoj komision. Emrin fillimisht nuk e ka pasur komision. E ka pasur autoriteti lartë, kër u kryuar për komunitetin ekonomik të qymyrit dhe qelivit. Do të shpëton të kësaj. Por, me që u futën anglezët dhe kishte skepticizm, u vendos një terminologji pikërisht si kjo që po thonë ju, më neutrale, më ftohtë komision. U bë enkas për t'ia ulur peshën politike asaj që u krijua për të pasur peshë politike. Ta mbyll për humor, kam lexuar një, kam lexuar një librin e këtij e Bidenit për ai në fakt e ka për djalin e vet, por diku tregonte kur mora ftesën nga Obama ta për të bërë zëvendës president, filloi tregonte një katër anekdota për dhe thëmë për parëndësin e zëvëndës prezidentit në Amerikë. Dhe tha, një djallë të kështenja 4, një baba të kështenja 4 djemë, ta njërë bë zëvëndës prezidenta, pra ta 3 djemë të tjerë flitet akoma, pra ta zëvëndës prezidentit nuk flitet. Shumë që komisioni e ka humbur rëndësin me këtë në zhvillimet e fundit, dhe më thëmë, kjo është e që të dhe. Stringa, unë që vetë atë... Vjen pak si në detyrim ndajteje, në nga që ishe më pak i implikuar në biset, po... Si? Rishiova diskutim. Jo, zotë Slinga ka disa herë që vjen në program, por i kam shpjeguar që në biseda të natyre dhe duhet të jetë pak më... Unë kisha vetëm këtë gjë që e përsërita që pare du të arritë theksoj që çështja e bipartizanizmit për mua është e rëndësishme, duhet jemi sinqertë me zonë gjafë. Po mi tani të ndërpres, si bëhet kur para di një parë nuk do? Një parë nuk do, si bëhet? Kjo fillon duke ti... Qeveria ka përgjegjësinë më të madhe, në mendimin tim. Pasi ti bën shembullin e parë, ata le të cilën keq, por në automatikisht njerëzit janë të aftë të vlerësojnë dhe të gjykojnë. Ajo për shkakun që unë jam dakord me shumë çështje dhe di që do të ketë replik, për sa i përket faktit që dhe opozita ka një pjesë të madhe të përgjegjësisë vet, do të jemi realist, por kjo kulturë duhet ndryshuar duke filluar nga qeveria. Ajo që pika që përmendi zoti Xhafaj për sa i përket tërmendjes së pandemisë, mund të kishte opozita një rol më konstruktiv, por duhet të them që edhe përqasja ose përdorimi populist i retorikës është jo i sinqert 100% përsa e përket faktit që a e ka përdorur qeveria për element të caktuar ose jo, sidomos tërmetin dhe pandemin. Në aspektin, edhe qeverit të tira publikojnë shifrat e vaksinimit, por nuk i publikojnë detyrimisht me lule ose nuk i presin në aeroport. Falë, se do t'jem shumë i sinqert. Dhe fundit, edhe procesit tërmetit, se përse ti mund të thonë, edhe procesit tërmetit unë kam kritikë me, por për shumë ajo fillon duke pasur një proces gjithnjë më shumë transparent, ose të pak të najtë se shkanë kërkuar aktorët ndërkombëtar, përsa i përket këti përgjët, cilin mendimin tim janë të munguar. Pra janë ca gjëre që edhe ju mund t'i bërni më mirë dhe jo vetëm t'i thoni qeveris, opozitës që ajo nuk është konstruktive. Unë nuk kam replik, kjo është e forta. Pra, unë jam shumë dakord që ca gjëra mund të shikojmë ndryshë. Se ndodhë në zovën tjetë. Ju bërë mandati tretë më gjenerosë? Nuk ka të lidhje me mandatin e tretë. Ka lidhje me një qasje proaktive që shqiptarë duhet të kenë me shqiptarët. Pavarësisht anës kufive, pavarësisht ndasive politike.
Dhe jam shumë dakord me ju që duhet të jetë iniciativa e qeverisë dhe unë besoj që dora shtrirë në parë është rishtrirë tani. Po besoj që nëse ka një gjë që duhet ndryshojmë të gjithë shqiptarët bashkë, pavarësisht nëse jemi të majtë të djathtë, jo votues apo indiferent, është kjo qasja postkomuniste e armikut që të kundërshton, ndërkohë që duhet jetë e kundërshtarit i cili bashkëvepron. Dhe jam shumë dakord me të dy ju. Ka një domosdoshmëri, edhe në qoftë se nuk ka ndodhur për ato të dyja. Sepse tani më zgjedhjet e kanë ndarë rezultatin. Por ama për këto që vinë përpara, dhe unë besoj që dy sfidat e mëdha të Shqipërisë këtë mandat të tretë, por edhe deri në vitin 2013 do të jenë rimëkëmbja ekonomike dhe rimodelimi ekonomik i ekonomisë tonë, dhe sigurisht procesi i integrimit të Bashkimin Evropian. Dhe janë të dy procese në cilat ka një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur për opozitën, një rol konstruktiv, i cili nuk përjashton as pak betejën politike, por që është një proces bashkëpunimi që ne duhet ta bëjmë për hir të atyre që përfaqësojmë dhe për hir të atyre që duam që të kenë sukses në këtë vend. Dhe po flas për fëmijët tanë në fund ditës. Okay, dhe jam shumë dakord me ju për këtë. Dhe besoj që kjo nis nga analiza e këtij momenti, pa që nevoja të hedhim balt mbi çdo gjë që është bërë, apo për të ngritur lart çdo gjë që nuk është bërë. Okay. Dhe them që në kuadër të këtij procesi, të këtij diskutimi që bërsot Luksemburg, ne duhet që të marrim një mësim, që pavarësisht nga ajo që ndodh tani, pas dy ditësh apo në shtator, ajo që ka nevojë shqiptarët është që politikanët e tyre të jenë bashkuar dhe ta bashkë drejtojnë këtë proces. Okej, që mos ta mbyllim me këtë tonë këtë Nazareu për të jashtë. Jo, jam pro. Tonë bashkëpunimi më son domethënë që jam pro qeverisë bashkëpunimi, por kjo është një gjë tjetër dhe duhet ta mbyll këtë me se është këtë që them për fatin e Ramës. Do të thotë raportohet Rama me këtë proces, Genzi kishte bërë një shkrim shumë të mirë para disa ditësh, po ta them tani se tani ka vend, ëh, jo se ta Matianët ton çka ke lën pa thën, çka ke lën pa ngrënë qare kese e thua dhe ha njëherë tjetër. Për Rama është me fat në fakt. E kupton për një njeri si Rama në Ballkan, i cili merr mandatin e tretë, akuzohet nga brenda si autoritar, autokrat, e kupton se çfarë, ta rrinte edhe të çelte negociata, do ishte një merrte këshill atë antarësimin këshillën e sigurimit, do të thonë të mbyllej, po themi dialogu me se do ishte fat i madh. Kështu që nuk e di, do të arrijë ai që ta kapitalizojë, do arrijë të arrish pik veten në lartësinë e këtij, po themi, e këtij mandati që i jep historia. Kjo është pikpyetja më e madhe. Okay. Edhe përkundrejt opozitës, përkundrejt Ju falenderoj të gjithëve. Negociatat me Bashkimin Evropian me atra apo me Merita, që kuptojmë edhe nga titulli, është që janë pak nga të dyja, po me shumë gjas, më shumë të paktën përshtypja që mua më krijua, më korrigjoni nëse kam gabim nga ju të tretë pak, një nga qeveria është që është më shumë me hatër se sa me merit. Pse? Sepse do të vazhdojmë të negociojmë rrugës. Gjërat që kanë mbetur do të negociojmë rrugës. Thash qeveria ju përjashtova. Kjo është perceptimi im nga të tre kolegët. Mirë. Nderuar televizionistë, nuk do të bijem dot kurrë dakord me zotin Xhafe, tek e fundit kjo është e bukur e demokracisë, ai të mendoj siç e mendon dhe unë të mendoj dhe të bijem dakord për disa gjëra, të kemi një lloj konsensusi për diku në mes, po jo për të gjitha. Ju falenderoj shumë të treve. Zoti Xhafe, ju falenderoj shumë që ishim përsëri bashkë në program, kujtu jeni zëvendës ministri i infrastrukturës dhe energjisë, por keni qenë edhe drejtori kabineti ministrin e ekonomisë dhe zëvendës ministri për Europën dhe punët e jashtme. Të cilësi juftova. Mentor Nazar ku analist falemderit, Gjergji Vurmo, drejtor projektesh programi në IDM, që është Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, studiues i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, dhe Azmi Stringa, njohës shumë i mirë ekonomist dhe analist politik. Shumë falemderit Ekon.al, ka shumë analiza të mira ekonomike në atë faqe. Faleminderit që ishim bashkë. Kemi qenë më herët në fillim të programit në vërtet të shikues me Risa Zykën, kolegen ton nga Brukseli, që ndoqi punimet e komision e Këshillit të Ministrave që u zhvilluan në Luksemburg dhe pak më vonë në pjesën e tretë ishim me Genz Burimin nga Paris. Ju falenderoj për vëmendjen, ju kujtoj se log vjen sërish te Intën, deri atëherë bashkë më pafshim.